Radio Sot 3, ja ku jemi si çdo të djel me ngjyra pranverore që na i sjell Bugërdinë. Më rëndë se kur. Dgjoj, di çfarë kam rënë këtë javë? Njeriu që këtë javë sa herë shmar në telefon, ka qenë ose duke bërë masazh, ose trajtim fytyre, ose nuk e di çfarë gjëje. E dini për kë bëhet fjalë? Bletman. Ervin Kurti. Unë jam ka që lodhër, sa që ti... Ku jere vini, them, po forkojem. Ku jere vini, trajtim fëtyre. Mund ndodhi kjo, ka që shpesh? Po ndodhë thani se kisha muaj pa bo, i bo në një rada të gjithë. Pak me këtë muzik, kur dëgjoj, që po bërni, meritoni që dojqë. Falim dhe e shumë. Sese. Deja ka zbuluar në Amsterdami dhe do në flasi sot për gjërat e Amsterdamit në trotuar. Nuk do i zbuloj të gjitha, po që unë shkova, u knaqa, u harbova, ndej, edhe erdha prapë këtu. Kurse gjira spanë, sa dashur miq, ka futur një ullërim mode që vetëm ajo ditë në shpjegoj, për qa bëjt fjallë. Tani unë mora kritika pa fund që po veshën vetëm zi, spari nga mamaja ime, dhe thashtë të thyej qika të akullin me qikrozë këshun. Po unë kam një pytje, o Manush. Te lutë. Ne e nisëm prillin grat veç, burat veç. Pse këshu? Se në qoj Manushin në kohën e qepës. Ronaldo më tha, politikat e reja gender do thot që jemi njësoj, si të ndarë si të bashkuar. A, nuk ka rëndësia? Nuk ka një qunë një gocë, ne jemi gjithë njësoj bashkë. Apo jo? Bravo, më përqenë, më përqenë. Si pas departamentit tonë të sondajëve. E di si andarë, andarë si pas shefit. A i vdes për bletmane. Ervi Kurti vdes për mu, Nevina vdes për Dea vdes për Gjiron. Do të prezentojnë. Shë, stop. Më ka quar në Karavasta. Po më gjitha të odotim. Dëndër. Dëndër dhe goca po punon dhe nuk e ndërprejo punë, tha eja më takon në pas punës. Pse njerëzit duhet rinë këtë djela sot, bletmane, shpejt? Ka qindrë arsye, e parë një emocionet që cilë program i vinit, e dyta konspiracionit... Në vina për tjetër, konspiracionit e frikshme të Frecakos, showbizi goditës i Ronaldo. Si goditës? Sepse në portale pasaj fillon meren strumbullar lajmesh me ngjyrat e veshjeve të vajzave, por mbi të gjitha me... Muzikur dhe gjoj, ikim në vina, bëjmë i gati? Po, pa tjetër! Mirë se erdhët në Muzikur dhe gjoj! Jemi në hitit të puntat shumë speciale me një mikesh tonën shumë të dashur. Dhe jo vetëm për ne, po për të gjithë publikun që në ndjekë. Dhe thonë që kur këndot isa polifonike, bje Shqipo, janë thjesht legenda urbane. Legenda urbane. Ajo është një mbretëresh. Dhe unë e konfirmoj këtë dhe ka një busqeshe. Nuk është mis, për është një personaj shumë i dashur dhe shumë i ngrohtë dhe matë. Busqeshe në saj bëmë për vete që të gjithë. Do të zbulojmë vetëm pas pak që ndroni me nëndje, kemë një dokumentarin. Fiksojeni mirë këtë sken. Fiksojeni mirë këtë karike. Fiksojeni mirë këtë emocion. Sepse njës muzik kur dëgjoj. Ju prezentojmë sot me miqë dhe bashkëpunëtore të artistës e mirë njohur, Irini Qiriako. Qfar do të emocionoj mësë shumë tjetë të sot? Ja se që thonë miqët. Të bashkëpunosh mi këngëtare si Irini Qiriako, edhe për mua që jam muzikan profesionist, ishte një vlerë shumë madhe, sepse unë në mënyrë figurative, preka një vokal të mrekullueshëm, preka një perë të muzikës e jugut, preka një fenomen të muzikës popullore shqiptare. Bashkëpunimet e mija zënë fillë në vitet 1999-2000. Dhe kënga parë që kanë përpunuar dhe orkestruar për Irinin është Hodha një lule në ferë. Që mbas atij takimi, Irini dhe unë nuk kemi ndarë asë njëherë në asë një bashkëpunim. Ne kemi krijuar albumin e parë, Lidhe Qenin, i cili pati një pritshmëri shumë të madhe për kohën. Më pas kemi realizuar albumin tjetër po aq i suksesshëm, Sorkë Moj. Sorkë Moj. Më pas kemi pasur edhe një album tjetër më kërkon Port Më Port. Në gjithë bashkëpunimin tonë janë rreth 60 produksione muzikore, këngët kompozuar nga unë, orkestrime, përpunime, realizime të ndryshme, të cilat kanë qënë
njëra më suksesshme se tjetra. Unë dhe Irini kemi krijuar përveç një misie profesionale, një misie bashkëpunimi artistike, kemi pasur edhe një afeksion shumë të madh që e kemi lidhur edhe nëpërmjet familjeve tona. Të vajza Irini dhe dy vajzat e mia janë në Gjermani dhe rastësia ka bërë që ato të jenë dhe ato dy shoqe të mira. Irini, do të thënë, është aq e madhe në ekran dhe në skenë, po është aq e thjeshtë dhe aq e prekshme, aq popull, aq e dashur në përditshmëri dhe ta bën shumë të lehtë punën. Irini vetëm qesh non-stop. Unë të paktën kështu e mbaj mend Irinin ose dua ta mbaj mend Irinin, dhe çuditërisht këto kohë të fundit ne jemi gjetur shumë shpesh bashkë, kemi risjell një variant të ri të asaj këngë. Është kjo këngë që ne do interpretojmë surprizë pak më vonë, lidhë që një timoj qene nuk ka 30 vogël që nuk e di, dhe kemi sjellë një variant fani. Kemi vajtur në një fshat në Pezë, Helmës, edhe me ca mollar. Na duhej një qen i madh që të bënte këtë pjesën e ta plotësonte subjektin e këngës, dhe Behari që ishte aktori kryesor bashkë me Ritën i turrej qenit, që qeni t'i vihej mbrapa. Po qeni kishte frikë Beharin, si ishte gjithaj Behar, dhe ikte, ishte e kundërta dhe kemi heqë që ta gjironim dhe ta bënim si kur qeni vihet mbrapa Beharit. Ka pas shumë momente të këndshme, këto mbinë mend. Kemi një bashkëpunim të mirë në ansamblin kulturor Zëbi Bili dhe me Irini Qiriakon, se Irini Qiriako përveç këngëve popullore, këndon shumë bukur polifonin. Ne pasi kishim realizuar 2-3 koncerte me Irini në Sarandë, atëre ne vazhdojmë që misin ta kemi her pasere, duke bashkëpunuar me Irinin edhe në koncertet të tjera në qytetin e Sarandës. Irini është një artiste mrekullueshme, është artiste mrekullueshme, sepse timbri Irinit të kënaq, ka një timbër të fortë, ai timbër i fortë të bën për vete. Ka një timër burnor. Kujtimi më i bukur me Irini ka qenë në vitin 2008, ku poeti Zao Vasili dhe Fitim Shaushi realizuam atë koncert madhështor. Irini bërë një paraqitje dinjitoze atje dhe neve patëm mundësi që të kemi shumë kujtime të bukura në atë vit të 2008-ës.
E shikon ka bë për sor këmoj. Po. E shikon shumë vite. Po, po, po. Faleminderit shumë publiku, i zjarë të publiku. Publiku i mrekullueshëm, i mrekullueshëm. Edhe juve të mrekullueshëm. O, do më shuash një kuresh Irini? Qa do më thënë sor kë? Sor kë i thonë një loj deleje, ka e më. Sor kë, bekë. Sor kë, i morën e shtani. Po, delet ka në emrat e tyre. Pa, pa, i ti. Irini, mirë se erde. Dhe në fakt nga ka ardhur direkt nga një koncert në Selanikë. Të lutem shumë. E kënë desur dhe t'i skenën, besoj. Shumë, flak, fare. Si ndi është i kur performon për para publikut shqiptar? Unë jam me lumë tur, jam në qilë të shtatë. E takove Thanasin që ka thëmë këtu për 2 vjetës Zinan Honsa, apo ishë zhduk për? Jo, ishë zhduk Thanasin. Mirë, një kurejtë e kamut. Pse e bën me Hile Max, e ti burit tanë? Kur e ke këtu në Shqipëri e me vete, kur shonë Greqi e lenë shpi? E, po tashi... Me momente? Unë shkoj vetëm tashi ndi. Sepse... Unë shkoj për punë, do këndoj, edhe a e të rinë në shpi këtu mirët. Edhe të nashë, po. Pra i s'ka dëshirë fare të vijesh. Në për Shqipëri edhe punë dhe qef, besoj. Në vëndin tonë? Po knaqet shumë, knaqet, ka motrat e ti, ka një prishumë. Dhe një me që jemi këtu dhe të kemi vën para me pyetë, do doja dhja dhe diçka tjetër, sepse kemi marrë vesh që një këngë nga repertori ytë do tjetë pjesë edhe kolonë zanore një filmi italian, është të vërtet apo jo? Po, është një këngë polifonike që unë, që në 2011-2010 e kam bërë dy albume, kemi bërë dy albume në Francë, ku ishim grupi polifonik, ishe Luan Sula, Niko Vasili, Bergini, Gramoz Gini. Do kite për gjithë artit? Ishe Shezai Këllici që mu tjeton më. Edhe... Se ke kënduar me shpirt? Po, me shpirt kam kënduar. Por mua, jo vetëm për mua, po për polifonin shqiptare, edhe për popullin shqiptar, është një krenari, nderë, është një lumëturi e madhe që... Një këngë polifonike shqiptare tjetë kolonë zanore në një film italian. Dhe ne me zi po e presim, se jam e bindur që Irini nuk do nga zbuloj do të shumë detaje, mund të ulesh në karikën të ndër të barë. A shikon është të kukun atje? E shof! Hajde, a vasa vasem një këtuku, se a i që këtuk ma gjikë. Shumë i bukur. Shumë i bukur. Pas ke një dhe asër si që dua u. Bështetë i qikë një asër. Ata merë mondja, Irini. Qa të të ndodhë aty në koltu? Jo, jam kurioze të di qa të ndodhi, po besoj që gjërat bukra të ndodhin. Nevina, mos të zjatë e mirë shumë, Irini, të të lëmë të qeta shë jo është surprizën? Me knajqësi. Kena shërti. Rolin e turistit dhe do të udhëtoj në një kontinent të largët, shumë të largët. E mendon dot se ku? Ja se të ndihmoj unë, në Amerikën Latine, në Argentinë, dhe aty takova Eftin. Eftin, ti e nje, kunatën tënde. Të dashur, rinoshe dhe vllaçkoja ime, zemra ime. Më ka marrë shumë malli dhe ju dua fort, fort shumë. Zëri yti mrekullueshëm, Rina, është si një burim i pashtershëm. Edhe pse vitet kalojnë, e rrjedhin, por që na shoqërojnë, e këngët e tua në çdo moment të jetës. Dhe na ripërtërin. Është një ushqim shpirtëror i njerëzve, jona. Edhe për këtë të përgëzoj. Është magjia e muzikës dhe ti je një misioner e saj dhe transmetuese e saj. Edhe për këtë të përgëzoj nga zemra. Ju përqafoj fort e me shumë madh.
Ke dëshirë të shijosh një pjesë muzikore të dedikuar vetëm për ty? Fotove me familjen e madhe të Irini Qiriakos. Cila është gjëja e parë që të vjen ndërmend për ta thënë tani? Eftalia është motra e bashkëshortit tim. Është shumë larg në Buenos Aires, të Argentinës. Eftin e kam pas në liceun artistik, unë kam qenë për teoritik, ajo ka qenë violinçeliste për violinçel. Edhe Efti u bë sebeb. Ajo ishte nismëtarja e parë që unë të martojsha me vllajën e saj. Uaj, po! I bëri një falë pusë të fuqë e Efit. Këto janë lotë guzimi, ja? Pa tjetër. Lotë janë emocione, sepse... A e prisje? Jo, kur. Nuk e mendova kur se do lidheshe deri në Argentinë. Nuk e mendova. Ka thua, për valjet të top qenit të shkojnë deri në Australi, jo deri në Argentinë. Po, juve jeni... Jeni të mrekullueshëm. Sa nuk bëni juve. Edhe pasaj aty më tregua dhe gjithë familjen time, njerëzit e mi, prindit e mi që nuk i kam më tash, më kanë ikur, kanë një vit e gjysmë që kanë ikur. Motrat, vëllezrit, vajzën time, të dashurit e mi, miqë, shok. Riviola që na më ka ndihmuar për të surprizë. Riviola, të përshëndet son nga këtu në Gjermani. Po do ndalën pak i punata. Një familje e madhe dhe jam e bindur që aty ka shumë dashuri dhe veçanërisht është raporti yt me kunatën. Çelësi i sekretit është që të jeni mikesha para? Apo ka jo, një... në fillim ne përpara se të lidhesha me vllajën e saj nuk kemi qenë mikesha sepse ajo ka qenë në klasën e instrumentistëve, unë kam qenë në klasën e teoritikëve, teoritik muzike. Pa. Dhe mi po kur mbaroi, do me të sa mbaruam liceun artistik, ajo ju qep kësaj pune shumë seriosisht, dhe kur isha në vitin e parë në Akademinë e Arteve, dhe Eftalia ishte në Akademinë e Arteve, aty ajo më prezentoi me vllajën e saj, ka thënë ajo pse mos e marrun këtë për vllajën tim, sepse më njifte gjatë 4 viteve të tjera. Dhe në fakt, ajo ka një vlla të shkëlqyer, njeri me botë shumë të madhe, ka qenë ushtarak në institucionin më të lartë, në Ministrinë e Mbrojtjes. Bëhet fjalë për Maxin, që ta dini. Për Maxin. Njeri që ai mua më kuptoi shumë mirë si artiste, sepse ai kishte motrën e tij që ishte instrumentiste dhe e ndiqte në për koncerte, në për saxo, e ndiqte në mësime dhe në opera kudo dhe kështu që edhe usharaku ti ndje këto dyja të bashkë të hyri në shpirt muzika. Si ka vjuar raport juaj më pas? Keni vazhduar të jeni mikesha të mira apo jo? Patjetër, mikesha shumë të mira. Ke një marrëdhënie shumë të mirë jo vetëm me Eftalin, po me të gjitha kunatat e mia unë, kam 5 kunata, kemi marrëdhënie të shkëlqyera. Po si ka mundësi me 5 kunata? Unë jam djali vetëm. Dhe e shofi ty me Olgën, me Filaretin, me Tatianën, me Eftin, edhe me Natashën. Këto janë 5 kunatat e mia që kam marrëdhënie të shkëlqyera. Osta. Ka histori e bukur, të gjitha një marrëdhënie e bukur. Ne kemi ndonjë problem, ndonjë nevojë të kemi ndonjë për ndonjë hall, ato kështu si vetë tima më për. Kjo është Irini Qiriako.
Irini, kjo është vetëm një pjesë e parë e surprizave, se ne do vazhdojmë dhe në pjesën e dytë me surpriza. Kemi një shkputje shumë të shkurtër publicitare. Si valë, po ti të rëmbe o moza, dhe tani gjëmonë si dalgë. Paririni në këndon buza, këni si deti si valë, po ti të rëmbe o moza, dhe tani gjëmonë si dalgë. Për shëndetje zonje ma vekjo si lullje e që në besë, e zonja në të mde valje, kënga shko në për mirë dileshë. Gropi në sëri, bino pire, të bino në prako të në t'i preje, kënga si truko të nda vire, për t'i në bire. Tale tre tulo alba jamë. Maras të vështje puro a bajane. Maras të vështje puro a bajane. Bajane, bajane, kolla me të thertulo a bajame. Kolla me të thertulo a bajame. Bajame, bajame, bajre qane. Qila qike jeturo a bajame. Qila qike jeturo a bajame. Bajame, bajame, ajde qane. Rushi bardhi pjekuro a bajame. Rushi bardhi pjekuro a bajame. Bajame, bajame.
Faleminderit. Një duar të këtje madhe shkon pa diskutim për gjithë ansamblin artistik që nga është bashkuar. Jemi profesor. Zëri Bilbili nga Sarande, faleminderit të gjithëve. Irini. Një duar të këtje sërish për Irini. Levina, ti largoj pak unë sot që të lirëm pak skenën. Shumë sportiv që je. Edhe mund të pyesësh pak për emocionin. Irini, nuk e prisa realisht të prekesh e kaq shumë. Mendova nuk do të mungonte edhe këtë herë buzëqeshja jote. Si ndihesh? Të them të vërtetën, shpirti im vlon nga brenda me polifonin shqiptare. Dhe kjo... ishte një dhurat e çmuar që më bët sot. Nuk më kise vajtu në mëndje, por faleminderit shumë që ju, grupi polifonik, egzistoni. Dhe ju uroj që kështu të vazhdoni, si që po punoni fort, të vazhdoni dhe vetëm të vazhdoni këngën polifonike, sepse është gjëja më brillante që ka populli shqiptar. Si përfaqësuesi i grupit, kemi Sinanin, diçka për Irinin, meqenëse Irini u shprehu të mirënjohje. Okej, ansambli kulturor Zëbi Bilit vjen apo sa fat për Irinin Qiriakun, sepse ne kemi pat bashkëpunime të hershme me Irinin që në 2002-shin, 2010-ën e vazhdimsi, na kujtojnë shumë bukur kur Irini ka kënduar me neve këngët polifonike, këngët popullore, këngët e Irinit janë këngë të forta, janë këngë domethënë lirike, janë këngë trimërie, por neve ja kemi kaluar bukur me Irinin Qiriakun. Të falenderoj shumë. Po e ke rigeneruar grupin, ke marrë trimin të reja. Po, është e vërtet. Kjo tregon që ti punon me shumë pasion, me shumë përkushtim dhe unë e di këtë. Por kur të pash ty, atëherë u binda që ishte grupi Bilbili. Faleminderit. Se ti gjithmonë e rinovon grupin, gjithmonë. Po, është e vërtet. Dhe të uroj me shpirt që për këtë mrekulli që ti bën për polifonin shqiptare, se nuk e bën kushdo. Janë kurall ata që e bëjnë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit Irini, faleminderit. Faleminderit edhe ju që e mbani gjatë atij. Faleminderit. Sikurse që dua ti takoj pak. Po ja, të bërem të njëjtim me faleminderimet e tjera se kemi. Kemi edhe dy miq të tjerë që Irini ka patur krah në jetën e saj dhe në karrierën e saj pa diskutim. Kemi Ervin Bushatin edhe profesor Edmond Zhulalin. Ne janë bashkuar për të bërë një surprizë kaq të bukur dhe të veçantë, një kujtim që do ta mbash gjithmonë, por nga një fjalë për secilin. Mon Zhulali, ça të them më përpara për Mon Zhulalin. Mon Zhulali njihet nga gjithë shqiptarizmi kudo që janë, brenda vendit tonë dhe në gjithë diasporën, edhe në Eurovision njihet Mon Zhulali me këngët e tij brillante që ka çuar aty. Mondi është bashkëpunëtori im më i shtrenjtë. Kam qenë në vitin 2000 që bashkëpunoj me këtë dhe sot kemi 24 gati 25 vjet që punojmë bashkë. Mondi im i shtrenjtë. Është kompozitori im, është orkestrusi im, është aranxhuesi im, ka të gjitha brenda. Kështu që Mondi është një kompozitor ndër kompozitorët më të shquar që ka Shqipëria. Profesor, dhe është miku im më i shtrenjtë. Që të thavë e Irini janë rreth 25 vite bashkëpunimi, edhe unë do të them shumë pak fjalë, do përpiqem ti them sa më shkurt. Irini është një ikonë e muzikës popullore shqiptare. Irini është një zë papërsëritshëm. Irini është modeli i një artisti ku është bashkuar talenti, vokali i mrekullueshëm, shpirti i madh, dashuria jashtëzakonshme për këngën popullore shqiptare. Është një frymëzim për publikun, për artistët e ri, është një vlerë mbarkombëtare. Irini do të mbetet në dhe është akoma në si një këngëtare shumë e preferuar dhe me një karrierë të jashtëzakonshme, me interpretime që kanë lënë gjurmë dhe do të mbetet të përjetshme. Faleminderit shumë profesor. Unë duhet ta falenderoj shumë. Po, edhe një fjalë të fundit. Edhe një fjalë, duhet ta falenderoj
për gjithë të bashkëpunim që kemi pasur, është e vetë me këngëtare që nuk ka kandurë atë dorën asë njërë. Profesor, se nuk duha ta bëjnë kështu, lëtejmi pak pizë, po me leket ka qenë korekte me ty. Gjdo gjë e kemi pasur për bashkët, për bashkët. Si mas të tjetër. Pas ka qenë fair. Duke nuk e dashi im, te ke Ervin Bushati, dhe shka për Irinin. Ervini është bashkëpuntori i parë i Joni. Me kë këngë? I imi dhe i mon Zhulalit, dhe nuk e di, kam edhe dy bashkëpuntor të tjerë, janë artistë dhe aktorë të mëdhenjë, si që është Behar Merja dhe Rita Lati. Mirë njohje. Ervini ka qenë në hapat e para të ti si artistë, dhe bashkëpunimi me neve, me Mon Xhulalin, me Irinin, me Beharin, me Ritën, me artistë, që do me thëmë e potencë, besoj që ne kemi dhënë kontribut dhe për talentet e rinjë. Dhe një ndëtash e Ervin Bushati. Por a ishtë i talentuar vetë, është punëtor, është, i femine, është qen i punës. Dhe mua më përqen artistët që ka dhënë Zoti talent, por ama që janë punëtor dhe duan shumë punën, unë atyre i përulem me shumë dashuri dhe respekt. Një ndërta është Ervini. Ervin, një fjalli për Irinin. Të flasësh për Irinin, dhe më dhëmë fjallit duhet i zgjellësh, por që për mua ka qenë privilegj që në momentin e parë që u bë mbarë profesor Mondi që na njohi këtu e 22 vite për para, absolutisht kam qenë fillimet e mija dhe kanë qenë me të vërtet mësime shumë të forta dhe kemi vënë ca gure shumë të forta në muzikën popullore dhe atë të moderuar. Ne kemi qenë, po themi, trendi i parë asaj kohe që i sillin pak më ndryshe muzikën. Guduat dhe shkëlqyat. Ça të themi për Irinin? Bëhet fjalë këngën lidhe më qen. Lidhe qenin ti më qen, lidhe për shpirtin e saj. Publiku e doni sot këngën? Po e dua të gjithë orësia. Irini, do ta këndojmë sot këngën? Po. Mund të vish të takosh edhe mishet. Jo, prit, jeni vina. Jo, prit. Do ta lirojmë kaq shpejt Irinin. Irini. Po. A keni një merak ti për grupin e polifonisë si ja thua gjithmonë? E kam një merak, i thua ti. Për një vallë, nuk e di se kam të gjuar. Meraku im, jo, meraku im për polifoninë shqiptare është që kjo polifoni që është vlerë botërore, që ruhet nga UNESCO-ja, dua që të vazhdoj dhe të mbijetoj në shekuj. Dhe ky është meraku im. Dhe unë bilesh do të kisha dëshirë tashi me grupin të këndoja vetëm dy vargje këngëtar dhe u tim, janë i lartë, janë shërim. Po si kujton ti të do ikësh ti pa e këndu këto prisë, s'ka fillu akoma. Si nan, të lutë kam nevoj për prezencën tënde, eja pak? Po. Hajtë ashtë, ma e thuj se Irini ra rotër dhe rotull, ti nesh me raku i saj. Irini, kur ka arë në 2008 në Saram, me ka në Sinan, kur ka parë valin e burave të fëmijë, këtë val e burash do të vazhdojsh të ta qëgosh brez pas brezi dhe ta bësa më të bukur. Se tila është kjo val e burash, ne do të kemi kënajsin ti atë në poltron, të lëshikuesi dhe publiku dhe ne ti në divan, ta shohim me shumë vëmondi dhe ta shijojmë. Val e burave. E të tolirë, në bajtur O flamur i kujt me shkabër. O flamur i kujt me shkabër. O flamur i kujt me shkabër. Dita më këtu për të dekatër. Dita tu Dita oj tu bëf të dekadër. Dita tu bëf të dekadër. Dekadër tu bëf të dita. Dekadër tu bëf të dita. Dekadër tu bëf të dita. Ti doros sa ron dhe dita. Ti dorosh saron dhe drita Për flamur Ismail Beno. Për flamur Ismail Beno. Për flamur Ismail Beno. Do thyem dhe dyshe meno. Do thyem dhe dyshe meno.
do thyem dhe dyshe me jo. Emri ti jo i vërtetë. Emri ti, emri ti. Emri ti jo i vërtetë. Emri ti jo i vërtetë. Është nëntor 28. Është nëntor, është nëntor. Është nëntor 28. Faleminderit. Tani e ja ti takosh Irini Qiriako. Sa më rëtë ujemi të një bërëson. Më të një knaqë shpiti, të zhjua gjithë dhe rarë. Falemderit, falemderit. Kuklat e bukra, falemderit shumë. Një do të kitë për gjitha artistë të rinjë. Shumë falemderit. E prezën të tërë të tire dhe kam bajtu gjallë. Falemderit, falemderit. Kukla, falemderit. Falemderit. Dhe më në fund momenti për të takuar e ze... Ishe, zemra ime. Paharojme. E që avem polifonia. Po përshuaj shkur je mi që përgjitëm. Shumë falemderit. Është njeri më i shtrenjtë për mua. Dhe në prenet asollëm. Po, njeri më i shtrenjtë, bashkëpunëtori im më i ngushtë. Të mbush shpirti. Shumë. Asa, mirë. Irini. Kemi dhe adashin tim atje. Ja, ku e kemi dhe një rëpim të një të një. Këto ditë jemi taku shpesh. Falemderit, falemderit. Tani, do t'ja bëjmë qefin publiku të rvinë edhe ta këndojmë në fund këngën e Irinit. Po, bekim tani këngët atë dhe me Irini Qiriakon, mikrofonit. Pastaj do vijë rvinë bushtati me Lidhe Keni Mojqënë dhe Shë Qëri Grupi Zëri Bilbilit. Falemderit të gjithve. Dëshirë të këndoj dy strofa të të mbadhit Lefter Qipa, kjo është atje lartë në qiell dhe të na dëgjoj sot këtë këngën brillante që ai e ka krijuar. Këngët e Adheut tim janë i lartë që janë në qërim. Kënga jo në këngë djepi, flakëri si shpata, sa shumë. Që tregojnë mami në zhurin të nga kretë e poshkë të burojnë me to e mirito. Njëra bejke tjetra sort këdale, dale. Njëra bejke tjetra sort këdale, dale. Çanin ti moj çanet dal.
se më më kafshon për këmë dalle, dalle, se më më kafshon për këmë më dalle, dalle. Shijoni edhe një beach bar fantastik, tashmë që vera është në pragun ton, është vendi perfekt për të pirë një koktejl të mirë, për të provuar ato gatimet e detit shumë të shijshme. Pas pak do t'i prezantojmë me dy njerëz shumë të veçantë, që janë dy kuzhinierët dhe me Ivën menaxherin. Kurse ju premtuan, kemi ardhur që na tregosh pak më tepër. Kemi zbuluar deri tani Pampas në Volga, në Durrës dhe jemi në Golem tashmë. Çfarë ndryshimi kemi midis këtyre dy destinacioneve? Fillimisht mirë se erdhët. Ky është Pampasi 9. Është ka 20 vjet që është hapur gati edhe pak më 20 vjet dhe këtu ka një çdo gjë, domethënë duke u rrit Zana kërkesa, duke u fluksi njerëzve, kërkesa, duke shtu ambientet, cilësinë vit për vit duke u përmirësuar, pak të mundohemi vit për vit të bëjmë njërisi. Këto vitet e fundit kemi bërë dhe beach barin që në verë, dhe me thëmë bëjmë muzikë qëto fundjavë live. Ah, perfekt. Po me qëtë gjenë e plashtë, që i qëndronë situata me... Qëndronë shumë, qëndronë shumë mirë, sepse Durrësi, sa do që... Let pak mas dore me idejnë që jugu është më i bukur, Durrësi është shumë më i rehatë, shumë më komod për familjarët, për familjet, për... Sa i është pak gjelozë, si nga Vlore që është, i rejtë andi nga jugu që i dhe. E do nga pak gjelozë, si nga Durrësi që ja. Êshtë për fëmijët, i ndajmë pjesët, ju keni...
Keni banino një... Po, kemi banino që përkujdese dhe për fat dhe përkujdes nuk nga ka ndodhur asë një loj incidenti gjithë të vite. Oh, perfect fare. E duke thënë është edhe fat, po është edhe kujdes. Po. Ne mundohemi shumë me plajin, ta pastrojmë, kemi makinerit posaqme gjatë verës për ta pastruar. Pra të si e rërës nga lëtë gjithë mund të më të mira. Se ne jemi klientët e parkë lokal dhe gjithë të gjithë mëmsi për vete. Sa vite keni që operoni në këtë vënd të vëndatë? Kemi gati 20 vjetë. Për pak bëjmë 20 vjetorin. A me thëmë kërë keni hapur, kënë qënë nga restorantet e para? Po, kërë kemi hapur, kemi qënë nga restorantet e para, turist nuk ka pas ka shumë sa të shkatë, qëto vit shtohen, kërkesa shtohet, ne kemi shtu dhe B&B dhe dështojmë edhe më shumë, shpresojmë me kalimin e viteve. Unë si kliente e hershme, po e quaj vetën, jam me sigurt që gjithë kanë konstatuar këtë që kanë qënë nga të parë, që kanë hedhur edhe një gur standard të letemi, që për shërbimin, që për cilësin kualitetin, edhe luksin vitë gjitha, sepse shojmë vit pas viti ajo që the ti, keni për ndryshime i përshtatet kohës, pjesës kërkesës që ka i gjithë klientët, të gjithë klientët. Në pjesën e veçmarrë doja të dija për më tepër ju organizoni edhe evente të ndryshme. Po, po, po. Çdo fundjavë kemi muzik live. Premtet shtunë, ngushtë edhe 3-4 ditë, si mas... Me oraret nuk ka probleme më me mbylljen e muzikës. Nuk e dim këtë ditë, po vjetë deri në vjetë kemi që të vera është e qefi që të thorë, këtu vitë gjithë për të knaqër dhe për të shiuar në maksimum. Flasim pak edhe për pjesën e restorantit, gatimet më të preferuara, tani ma mërë mundës, ako jemi në detë, problemet e detit janë ato më të preferuara. Ne sigurisht që jemi të fokusun ke peshku, dhe kemi më shumë ke cilësia peshku dhe ke gatimet e thjeshta, dhe më thënë nuk mundohemi ti ndryshojmë shumë se nuk e ka të nevojshme, sepse peshku jonë vjen nga barka tona dhe nuk ka nevoj t'i bësh shumë ndryshime. Për ne, guri më i fort i këtit lokalit është klientela. Kemi 20 vjetë që kemi një super klientel që kthehen gjithmonë dhe janë shumë besnik. Dhe mendoj që ajo e bën special lokalin, as arredimi, as peshku dhe as gjë tjetër. Po sot janë dhe rrjetet sociale një fenomen shumë interesant. Pa tjetër, dhe ato në ndihmojnë shumë, sidomos me t'huajt, se t'huajt kur vinë e kontrollojnë review gjëra dhe ato në ndihmojnë shumë për turistët të huaj. Po e rëndësishme është klientela, është një nga ato elementët që tregojnë më së miri cilësinë edhe atë çfarë ofrohet këtu. Ne do të zbulojmë pak, do të takojmë edhe dy kuzhinierë, do të zbulojmë edhe pak nga ato recetat që ju i keni si më të preferuara tuaj, edhe koktejlet që sot, se di për ty po unë jam shumë kurioze. Edhe unë jam shumë kurioze për koktejlet, sigurisht po, do të provoj koktejl. Jemi këtu në Pampas, tavolina plot, jemi me Wilsonin që përkujdeset vetëm për produktet e peshkut dhe me Sergjon që përkujdeset për pasta. Tani dhe një detaj dashurmi që kisha shumë dëshirë t'ju shpjegoja. Pampas është kjo lula. Kjo është pra për të e ka marrë dhe emrin restoranti Pampas. Wilson. Por da. Na shpjegoj diçka mbi peshkun. Jam shumë kurioz ti si un, ashtu edhe teleshikuesi. Po. Tani, ky është skampi. Po, ja ku e kemi një skampi. Është i detit tonë Adriatik, që përshkon nga barka tonë në një thellësi gati 300 metra. 300 metra thellësi? Po, po. Kalojnë në patitorë, se këmë gjuar që kanë disa bakterje cilat janë problematike? Fillimisht, kjo kalojnë në patitorë me minus 22 gradë. 22 gradë Celsius. Po. Dhe rri një ditë në frigorifer ngrirës. Në frigorifer ngrirës. Ditën tjetër mund të konsumohet. Është gati, është gati për të konsumuar. Në detajet të tjera mbi gatimet e peshkut se shikoj edhe një pjatë me peshku ton i përgatitur në fileto. Fileto e tonit e pastruar dhe i përgatitur në zgarë. Kto janë ti makaronat? Po, makaronat për dekorim. Për dekorim. Po. A dje kemi diçka më të madhe? Kemi diçka, po, për sëri skampi, thjesht është
në mënyrën e gatimit në furt, po, me erzat të ndryshme, 260 gradë. 260 gradë, erzat... Erzat janë shumë të ndryshme. Farat të ndryshme të erdhur lashtë. Tika, farë... Pak domate, po kremi që t'ja përdoru, jam shumë kurios të të pasë. Kremi është, baza është avokado. Krem avokado me limon dhe pak mjaltë. Të njële qepi të pysë edhe pak, Sergjon, për detajet e pasës, se peshku me pasën shoqërohet vazhdimisht. Ju keni për to, besoj, pastër, se peshkun na, e kemi të mbuluar që sektorit. Pa. Tani, kjo pasta, është e bërë vet? është e bërë vet. Jo gatuar që ta kemi gati? Jo që ta kemi gati, është e bërë vet. E ke përgatitur në kushte shtëpiake? Në shtëpiake. Dhe atrekosh nga një detaj se pikrish sot në mëngjes, kur kam pirë kafe, një grumë tha, ku kemi ngrën një recet që ne kemi prezentuar në program, ju kishtë dalë shumë e shishme në shpirë. Dhe sot në mëngjes ma ka përmendur të detaj. Mund ta shpjegojmë se si bëhet kjo pastë për ta ditur gjithë të në shikosit? Kjo është troca preti. Po? Edhe është e përgatitur me fruta deti. Është e përgatitur dhe brëndësia e saj me fruta deti. Dhe vetëm kemi marrë brumë, i kemi marrë mjellin, e kemi përgatitur me vezën, e kemi përzier. Po, e kemi përzier. Edhe pastat i bëjmë me dorë. Edhe pastat të gatuara me dorë, pra të skalojnë në temperaturë makinerishe dhe gjithë atyra që umbet pak gusto. Dojtë të pyesja përveç saj, sa është temperatura e gatimit, shumë në përgjithësi klienti nuk ka dëshirë të presi shumë. Kjo pjatë mund të përgatitet për 3 ose 4 minuta. 3 ose 4 minuta pjatë është gati. Pjatë është gati. Ska me të pritur jo me vërnet. Po, tu kemi dhe një loj makaroni gjatë në formë spageti linguine. Linguine me aragost. Kjo është linguine me aragost? Me aragost, që është e përgatitur. Edhe kjo po ashtu me dorë? Po ashtu me dorë, edhe kjo. Sa vjetë kështë që punon në të sektor me gatimin e pastave si do mështë? 5 vjetë. Rrët 5 vjetë. Mi duhet të pysja dhe Wilson, sa vjetë ke që punoni këtu në të ambjent? Bëj 16 vite që jam këtu ke Pampas. 16 vjetë guzhjerë. Me që se keni ka shumë vite, njëri 5 vjetë dhe njëri 16 vjetë. Ka pasa njerë debat në guzhjinë, se unë e di që guzhjina ka ato konflikte dhe voglat veta. Ka momente që më ndollim, po thjesht janë momentale. Momente tensioni të shumë miqë, po jo se merë me vete. Si Big Brother, që zjesht atje, edhe nuk i merë me vete. Dashur miq, kjo ishte një tavolinë mrekullueshme në Pampas. Ju falenderojmë për gjithë ata që do doni të vini këtu, e dinë vendin edhe adresën në Golem. Jemi me Kristin të Banaku. Kristin, si e? Si e, Lohë. Me gjithë kokteistat dhe takimet që e keni parasysh gjithë. Ndojët e të pysja, Kristin, e mjeshtri kokteijeve. Kush është kokteija më i shiqëm edhe më i preferuari nga klientët? Po, zakonisht, pija më preferuar dhe me thënë nga kokteijet është vodka sour. Por varet dhe me thënë nga preferencët e gave dhe burrave, sepse gave preferojnë me më pak alkohol. Si që një afemrora, a ku pa? Po, normal. Dhe i preferojnë pak më tëmbla, dhe me thënë. Qa përdorë për ta ambërsuar, apo frutat e? Po, kemi frut pasioni mund të bëhet me një frut pasion, kemi sheqerin, vodkën, baza alkoholit frut pasionit. Këto dhe me thënë... Kjo është baza e kokte? Po, kjo është baza vodkësare. Atërë ndër të pysa sa koke që ti merësh me përgatitin e kokte? Unë jam i ri, dhe me thënë, këtë sport. Po, ja kam diku dhe 4 vjetë. Në këtë punë, se e ka marë për sport. Sa do me thëmë? 4 vjetë në... 4 vjetë në rritën plot. Po, dhe pretendojmë të ngrimi, do me thëmë. Të vazhdojmë të si të përqesi profesionë. Po, po, po. Jam shumë kurios të di sa kokteje ke bërë natën të dhe më të mirë. Po, dikut e 400 ose 500 mund të këtë qenë natën më e mirë në ko party, kuptan? 400-500 kokteje në natë. Ka pasë natë a që kanë marrë nga 2-3 ose apo ka qenë full me 400-500 veta? Ka qenë nga 2-3, dhe me thëmë. Full 400-500 veta s'ka rastis, po shpesojmë të rastisit dhe kjo e përbalojmë, dhe me thëmë. Kristi të uroj punë të mbarë. Falinderit. Dhe të dhja një kokteje për në vinën, se e shumë kuriose, po direkte. Jo me shumë alkohol. Oke, po direkte. Emo qëtësarë se në mbanë me gjithë mira, na, të bërë gjithë të mundë. Ta prishë është anë në fondë. Ti, provovë në qëkë para. Po, normal. Ne ke bërë qëkë me hile. Normal. Besoj shumë të mira. Këtë që kishtë e më shumë, e mbaja për veta. Një gjë e di unë që dëshiroj maj shumë këtë verë edhe kemi gjetur edhe vëndin perfekt për që juar gatime shumë të mira, atmosferën shumë të bukur edhe koktejlet në fund. Jeni të mirë pritur.
Faleminderit shumë, Iva. Gëzuar. Gëzuar dhe ju dashurmish, jemi javës tjetër. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur dhe për sot në Mos i Bjerë me Top në Ediel në Top Channel. Unë jam Ronaldo Sharka dhe faleminderit që keni zgjedhur Ediel dhe për këtë të diel kaq të bukur dhe fantastike që ne me programacionin që ofrojmë të jemi shoqëruesit tuaj në këtë ditë super fantastike. Sot nuk kemi të ftuar në studio, por kemi shumë personazhe që e kemi ngasmuar, e kemi intervistuar jashtë kësaj studioje ku thuhen shpeshherë deklarata ekskluzive që më pas bëjnë lëmsh rrjetin për disa ditë me radhë. Por përpara se të shkojmë atje, një falënderim special për një prej partnerëve tan, siç është Dentalmed Austria, i cili i rikthen buzëqeshjen shqiptare me konsultat për shëndetin oral, për facetat e Max Zircon, për në fund ditës për të rikthyer buzëqeshjen, siç është i rikthyer buzëqeshja shumë personazheve publik, por dhe njerëzve nga çdo cep i Shqipërisë, sepse çmimet që Dentalmed Austria ofron janë të përshtatshëm për të gjithë shqiptarët. Kështu që vizitoni Dentalmed Austria në websajtin e tyre ose thjesht një telefonat për të lënë orarin për konsultën tuaj. Tashmë rikthehemi në program. Pak ditë më parë, të premten që lan pas u zhvillua premiera e filmit Guxim nga Drilon Hoxha Production në distribucionin e Top Channel Films. Një premierë zhvilluar në Tiranë ku pati shumë personazhe publik të ftuar, por dhe protagonistët kryesorë dhe jo vetëm të filmit të radhës të Drilon Hoxhës që shumë nga ju e kanë parë në kinema dhe patjetër ka pasur feedbackun e vet. Kush ishte, kush mungoi, çfarë ndodhi, i ndiqni të gjitha të përmbledhura në këtë insert në filmin e Drilon Hoxhës dhe e kemi pas pak në studio. Përshëndetje, po të drejtohem si të njohen të gjithë shqiptarët seke, si je. Dhe pyetja parë që të vjen natyrshëm është çfarë të lidh ti me këtë film apo asgjë? Po, me tre herë më lidh sepse kam xhiruar me Drilonin, filmin e parë Shkëmbimi. Më ftoi dhe erë shoh filmin që ka xhiruar tash filmin e ri. Pak para se të vinin këtu ka qarkulluar një lajm, nuk ti lexon lajmet? Po. Okej, okay, ka qarkulluar një lajm që aktori më i njohur seke lëshohet një urdhër arresti për korrupsion e kështë gjërash. E ke lexuar? Jo, se kam lexuar, po më mirë bën që e lëshon atë urdhër arresti, sepse në fund fundit do kem dorë dhe unë. Do kem dorë dhe unë, ku i dihet, nuk i dihet. Cili ju përshëndet? Kush është kjo gokë? Kush e keni gjithë si pronësohet asë njëri? Se qëfar janë bashkë, zotë e dihet. Silvi Ford, përshëndetje. Mirë se vjen në premier. Silv, si po shkon jeta jote pas Big Brother? Po shkon perfekt. Kam një dy javë që isha shkput komplet, kisha ikë në një natyrë të qetë kështu, kisha fik gjitha gjonat, edhe sot u ktheva. Ishe vetëm me pushime apo? Po po, patjetër. Po si shkon njeriu me pushime vetëm? Ai shumë nevojë kishte të shkëputesh. Ti e di që unë e di që ne të dy e dim. Tani na lë radë valla, e ke parasysh? Po pra, dhe unë dua të dal atje. Do më thënë, kush të shëqëroj ty me pushime, se ne pam dhe një vajzot që po të shëqëron të gjatë premierës. Po më shëtë është vajza për të cilën ti folën në fan club? Do është ta. Më pëlqeu aktori, më bëri komplimenta. A, vërtet? Është seksi. E, po, dhe unë ndjeva mirë, besoj se dhe filmit të jetralis. Qfar komplimentit të tha Drilonin? Je shumë e bukur. I meriton të gjitha. Miri, nuk e dija ke patur kohë të lexosh lajmet, por kur po vija këtu lexova që familjarët e Heidit do të të hedhin në gjyq. Pse?
Sepse për deklaratën që ti ke thënë që Heidi është provinciale për dëmtimi mashi. Për dëmtimi mashi? Po mirë, provinciale është. Atëherë po të edhin qytet me edhin. Let me edhin, jam dakord. Nuk e ke problem fare. Fare. Të duhet një avokat i mirë. Po patjetër, ti do bësh avokati? Unë jam psikolog gazetar. Kush e fiton Big Brother 3? Shpejt, 1, 2, Neri, do futesh prap? Jo, nuk do fute, po jam fituse, gjithsesi. Shaku, erdi uji. Erdi uji. Do dalim nga rulot. E si e ti? Mirë, jam shumë mirë, më bëhet shumë qefi që të shoh edhe të kam ndjekur gjatë gjithë kohës, ti e di, po e them për shikuesit, shumë suksese, më pëlqen shumë. Shak, ke 3 sekonda kohë. Okay. Më thuash fituesin e Big Brother VIP 3. 1. Lidi, Lidi. Lidi ose Heidi. Heidi ose Lidi. Jam mes të dyve. Okay. Shumë faleminderit dhe të vaftëm mbar me çdo gjë në jetën tënde. Faleminderit edhe juve. Atalanta, përshëndetje. Si je ti? Përshëndetje, mirë, faleminderit. Mirë. Ja. Mirë. E ke marr veten? Nga Delsin po thua. Po, po di unë. E shkuar e harruar. Dëgjom. Ka marr vesh, kemi dëgjuar sa zoj që na kanë thonë që i dashuri jot aktual gjendet brënda 4 mureve të Big Brother. Mos! E spulluat dhe këtë? Dhe më thënë është e vërtet. Po, tani shkoj të e gjysë e nuk e spulluat. Në fundë spulluat? Po, tani në erdo një informacion. Tani, Zogi Vogël Harabel është? Po, është Zogi formatori mirë. Tani i rësue e kapë se unë zdojë futë të shakët vitë, por nuk është kjo. Dea Vjeri, jë bërë shumë seksi sot me këto, edhe me këto flokës si qërshi. Si e ti? Mirë, mirë, shumë mirë. Pritshmërit e tua në film? Mendoj se filmi do jetë shumë lartë. Kam pritshmërit lartë nga Driloni, me zi po presë që ta shikoj, për jam e sigur që nuk do mene me shgënjyër. Paj, në qësë të në qoftë të se, do të ofronin një rol në film, jo të ky, po të një film tjetër. Me skena shumë erotike. Po, kështu erotike fare, do më thënë pa censur, zero censur. Aha. Sa do ishte shifra që ti do të kërkoje? Minimalisht $1 million. Minimalisht. $1 million. Minimalisht $1 million. $1 million për të të parë ty nudo? Pa. Playboy në qofse kendo një ofertë për shëndetje, unë jam dhe... Për $1 million do e bëje? O, do i mendoja, do i mendoja. Interesante, interesante. Do rikthehe, do rikthehesh në Big Brother? O, jo, nuk kam plan. Mendoj se shijova eksperiencën pra që kosa ishte, mbaroj aty, edhe vazhdoj e shikoj me zipres e curine të gjitha gjarjeve aty. Si po të duket Big Brother i këto dit? Qfar të ka bërë më shumë për shtypje? Mua më shumë për shtypje më bën Egla Ceno aty. Egla Ceno është një, nuk është një krijesë si gjithë të tjerat. Egla Ceno është alien, është një jashtëtokësore e cila jam e sigurt që vinë e marrin anijet kozmike çdo nat, e përpunojnë në trurin e saj informacione edhe i japin asaj. Nuk dua të zgjatem edhe më tej sepse është pak serioze dhe nuk e dia më lejohet të flas për këtë gjë. Kjo që the ishte metaforë apo po thua seriozisht që Egla Ceno është alien? Egla Ceno është realisht alien, të duket sikur po qesh? Ke informacione? Nuk mund të flas më shumë se kaq. Dhe pasi diskutuam me të gjithë pjesëmarrësit, me diskutojmë tashmë me të zotin e punës Drilon. Çfarë diskutuat? Jam kurioz, çfarë diskutuat? Pafundësisht, një ndër to ishte, nuk e di, po shi insertin, okay. Se ka deklarata frikshme, por për filmin kanë folur të gjithë mirë, pra pritshmëritë janë të larta përpara se të futen në sallë. Kjo ka rëndësi pritshmëritë e filmit, të tjerat pastaj s'është mundë. Ej Drilon, jemi takuar shpesh herë bashk, unë në krye të detyrës, ti në krye të filmave për premierat e tua, këtë herë me Top Channel Films. Çfarë ka ndryshe? Ndryshe është jam duke bashkëpunuar me media më të fortë. Edhe mund kam një shpreh gjithmonë që kur ti shoqërohesh me të fortët, edhe ti do bëhesh i fortë. Kështu që e falenderoj Top Channel Films. Jam pa fjalë, domethënë, edhe jam shumë i lumtur, shumë e thjeshtë. Çfarë ka guximi përveç rritjes profesionale në kast, në teknologji, çdo gjë tjetër me radhë që nuk e kanë pasur filmat e tu të tjerë? Guximi, domethënë, lufta që ndodh te ky film ndodh për dashurinë, nuk ndodh për para të pista, jo po siç janë bërë në për filmat e tjerë që mos të ripërsërisin fjalë. Domethënë, gjithë lufta bëhet për romancën, për dashurinë. E kuptoj.
Kam parë që kolegët tu që bëjnë filma vazhdimisht gjatë vitit, thot nuk ishin të ngel hatri? Jo, janë gjithë janë kolegët e mi. Jo, kam fjallën për filmat që janë xhiruar gjatë vitit. Jo, unë se janë turne, dhe unë e di për ka ke fjallën, janë turne, kanë edhe ata angazhimet e tyre. Kështu që e rëndësishme që marrëdhëniet, komunikimet, po bon, kanë uruar. Okay. Kështu që nuk është për du mërzitur, se si të më ftoj dikush të animua, unë jam e premierën. Shpejt e shpejt, më thuaj skenën më të rezikshme të filmit, që ndoshta ka rezikuar dhe... Po, bërë pyetje me vend, është një skenë që do e shohësh të filmi që na ndjekin me makina. Ajo, unë kisha kopa i dhëm makinave me marsh, si bje. Okay, manuale. Manuale, bravo. Edhe duke, du më thënë, në ndjekje e Sibër ishte një këthes në Firenze, ka që në Siena, ku gjiru gladiatori, edhe ishte si me zhavor, me granil në rruga, më thënë që mund të zbrisja marshin, në mbajta rrëp, gjyk, makina, u fikë për dhe për rëshkise, dhe nuk e di, se si e bëra një lëvizje dhe në gjati se kur e bëra vetë, po në fakt ishte zoti i lartë që të... E shite se skemë... O më ngellin ata kameramanë shumë. Ka shumë e patosh, ne, dhe te i zemrën gratë tjetër. Ke ishte me rezikshme, apo shqyqyr zotit në dolim mirë? Në qovë se do kishe mundësin që të filmi Joti Radhës të merje një nga banorët akual të shpisë të Big Brotherit, këtë do merje? Tani, unë e kam thënë në një këshu në radio, më thënë, nuk këse unë e kam plan që të marjën ata, por... Të jebë dhajmat mundësin të zjedhë është një, këtë zjedhë? Eglë në zjedhë. Të pan pak më parë me bashkëshorten, me vajzën, publikove dhe një video pak ditë më parë në Instagram. Sa ta ka ndryshuar jetën? Shumë, edhe jo më kote publikova kur kishte një vjetorin goca, se unë e kisha lënë për premierën, po pas e i thira mëndi sa shjetojmë në i vënd që do thojnë shfrytëzoj premierën, gocën për të shqit filmin, shumë gjëra, edhe për t'i ikur lafeve, gjërave, edhe nuk kam qenë dakord që ta bëj publike, sepse nesër kur të rritet vajza mund të thotë babi pse më ke publikuar, nuk kam dëshirë, pse s'kam pas dëshirë, apo e di unë pse e ke bërë të gjën, por thjesht për një kujtim për t'i thënë që babi saj ka punuar me më të fortën që është Top Media, Top Channel, dhe për të ndjehet krenar për babën e vet. Tani, herë e parë që nxora, kur të rritet, kismet. Mashallah dhe jetë gjatë. Unë t'uroj sa më shumë suksese me filmin e ri dhe paqim sa më shumë projekte të tjera në vazhdimësi. Falenderoj shumë dhe je një gazetar shumë i shkëlqyer. Je rritur shumë profesionalisht. Përshëndetje. Uroj të keni shijuar një setin me intervista që sa po ndoqët në premierën e filmit Gruzim, si që thash nga Drinon Hoxha, dhe për para se t'ju them mirupafshim dhe shikim të këndshëm të rubrikave në vijim në Edil, duat ju rëkujtoj produkte tona, kaq shumë të rëndësishme, sepse janë kaq shumë të shëndetshme dhe cilësore, dhe kur bëhet fjalë për shëndetin e të afërmëve tanë, për fëmijët tanë, për prindrit tanë dhe për veten tonë, mbi të gjitha, nuk duhet të mendohemi dy herë dhe duhet të zgjidhim patjetër tona, i cili është në treg prej vitit 1992. Kaq për sot, mirupafshim nga Ronaldo dhe shikim të këndshëm të rubrikave në vijim. Mirupafshim. Ja, në trotuar, rubrika ju e preferuar vjen. Anajti sot ka një frymëzim të frikshëm. Ka thënë që në mëngjes dua koltukun special dhe do t'ja ndroj emrin. Qa do t'a quar sot koltukun tënd? Koltuku i Manush nga java në javë ndryshon për mirë. Edhe përveç se shtohen këto elementet simpatik që gjithmonë vajzat i marrin me vete, vinë edhe me ngjyra të ndryshme, kanë përshtypjen po ndron dhe sezoni dhe gjaku dhe kush do ishte Albina në Big Brother? Kush personazhi ishte Albina në Big Brotherin tënd? Albina tek Big Brotheri tani. Po po. Do ishte si karakter, po them, ja. Si karakter, se ajo është karakter në vete, po pritet se keni ofruar, po ta zë. Le të themi mund të ishte Roza. Një Roza. Roza. Bukur, po çeka. Një binjak. Po çeka për të. Po Sara kush mund të ishte? Heidi. Heidi. Sara Gjoka Albina Najdi. Të lutem të thënë qoftë shqetësuar. E ke rënduar koltokun, do të na sfidosh, do të tregosh që në trotuar ka edhe cilësi, edhe thellësi, edhe detaj. Pse? Sepse tema që kemi sot Manush është shumë e rëndësishme, e kërkuar shumë patjetër dhe nga fansat dhe nga
gjysma jonë më e mirë që janë shqiptarët e Kosovës për të mos u dukur dhe si program që bëjmë diferencime, patjetër ai është një prej banorëve më pikantë aty brenda dhe që po bën loj. Do të flasim për Meriton Mjekiqin dhe kemi quajtur Meriton Mjekiqi/Eglaceno, sepse kur ose versus Egla. Ku është ose versus ose slash, sepse duket sikur janë her pas herë një person i vetëm në shtëpi. Domethënë ku është Meritoni është Egla, ku është Egla është Meritoni dhe pavarësisht gjërave që ndodhin brëm në spektakël, ne sot jemi të lirë për të diskutuar. Unë sot kam marrë opinion bërësen më të re në ekran, Mardi Ola Baco, isha korrekt, juriste, por që ka argumentat të forta, nuk është tim Egla, por do ta shohim nëse është tim Meriton ose nuk është. Po, mirë, vetëm ta thotë juristi janë nderuar nëse qëndron kjo po, si tematikë për të diskutuar pra Meriton slash versus Egla, anasjotës? Po, ekziston. Unë do të thoja faktor Eglën në shtëpi e ka bërë Meritoni, si fillim. Gjëja e parë. Pastaj si do ta perifrazoja Eglën dhe Meritonin së bashku? Kan një edhe biodiversitet ndërmjet njëri tjetrit, por kanë edhe një kimi të njerëzore. Mos ta te i kalojmë sepse dëgjoj. Sa ti do ishe në rast se do ishe detyruar të zgjidhje njërin, nëse kemi dy time. Meriton. Ti Meriton, pse? Pse? Personifikohen çunin që nuk flasin vetëm muskujt, po flet edhe mendja. Flet edhe gjuha, flasin dhe veprima. Manush, më falë, Mardiola ka bërë një deklaratë shumë të fort pak, ditë të parë. Se thua e Mardiola? Sepse këshu më kërkoj ta seksoja. Si ka shkurt, si të rasin shkurt? Diola. Po Diola, shumë bukur që e ka. Plus që Diola në kujton Diola. Diola juriste. Ka thonë që Meritoni... Direkt, direkt, se po se nga trojme në i Diol ti. Jo, atë, stash gjë. Diola ka thonë që Meritoni është banor më i fort të këti Big Brother. Është e vërtetë. Pra, edhe kuptohet sa po. Nën kuptohet, sepse ka punuar ai për ty shën. Si? Natën. Natën jo, natën është i zbutur, natën zbutat. Natën ka gjëra tjera për të bërë, është më i këndshëm, po ne nuk e shohim, po e ndoshta e ndjejmë. Ja, juristja nuk foli për Meritonin natën. Foli për Meritonin kompleks. Ajo i përmendni muskujt. Po shkoj edhe ke truri. Truri është ke. Patjetër Meritoni është një skuqër mirë unjerik sa i logjikës, por që Meritoni është një gazetar i mirë. Janë disa po ta vëresh Meritonin në kompleksitetin e tij, ai komportohet si një gazetar. Kjo është vërtet dhe gazetar shumë mirë. Rim pak ke divanët e tjerë se e kam të vështirë të gjej emrin këtij lloj divani. Do të thënë do më ndihmoj miku i përshtatshëm. Këtij lloj divani Manush po ta mendoj. Jo se kam vërtet kam për divanin atje. E kam ngjyrë rozë. Divanin e Elios i dëgjoj. Elios lutem Elordan çfarë të thoje? Lori dhe ti ke detyrën. Okay. Atëherë Manush jam mes ekspertit të celuliteve dhe të masazheve Eliosin. Dhe në kraun tim të djath, ndërsa në kraun tim të majt, kam personajin tim të preferuar të portokallis, Akilin. Faleminderit, më se të preferuar portokallis? Udro? Se të preferuar? Jo, realisht, më pëlqen shumë original këtë djallë, nuk e di. Më pëlqen do shta shkodrana në ndyra e theksit. Qa roli do bëjti në Akili? Unë qa roli nuk e di, jali Akili. I nisë? Athe, a mune vetëm ziqa se për një gjosha zonjën, në falë për emrin, se mos më i gafë me mirë për të fasë zonjën. Diola, Diola. E kam kënaqësi. Juristja. Diola? Juriste. Juriste. Avokate. Okej, sa i përket Meritonit, ti the që të Meritoni shef atë mashkullin që nuk i fletë vetëm muskujt për i flasin edhe mendja dhe trut, unë e mesaj, me aqë djeni, sa kam mund, unë e di që ato që flasin me mendje, flasin me fjallë, edhe me fjalë të zgjuara, kurse deri tash për Meritonit kam një pa tu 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 ça ça ça. Nuk është evidentues. Se ka marrë vesh kurse ça ashtu thon. Edhe nëse ty në raste shpikjesh apo nuk e di çfarë gjëje tjetër gjeniale. Big Brother është një show, është një show ku ti do përveç për më tepër që është Big Brother VIP, përveç talentit tënd si artist që sjell me vete, sjell dhe anën tënde njerëzore. Dhe ana e tij njerëzore nuk del që është një gjeni, del që është një njeri, është një qenie humane me të mirat dhe me të këqijat e tij. Ne nuk mund ta zhveshim njeriu nga gjendja e tij natyrore, që është edhe agresiviteti, që është edhe pamençuria në raste të caktuara, por ta shohësh. Po, pikërisht, faleminderit shumë, sa do ta thoja.
mosha, vetë mosha e tjere, mos eksperienca e tepruar e jetës, në krahasim me Eglën ose lojtarë të tjerë, ose rastin e Ilnisës që e ka partnere. Gjithsesi nuk ishte ajo që unë përmendoja kjo përgjigje që më dheti, por gjithsesi po lidhem prapë te kjo që the. Aty se cili banore ka treguar pjesën e vet humane, qoftë edhe Egla, e cila është personi më bullizues, më jo edukativ, me jo njerëzor, edhe ajo ka një pjesë të veten njerëzore të cilën e ka tregu. Por ne po flasim sa i përket hapësive të lojës. Ajo lojë ka një tonë të gjithë. Ajo lojë ka një mençuri, por nuk është mençuri bashkë ty ty ta ta. Ashtu do dy të egla, ato do të najtësh bukur. Lojtar i mirëfill se pse ai e ndron kjo, ndron kjo. Ju do dy të them bashkoni te egla dhe ndajeni te meritone. Atë, me që kemi edhe një divan. Hapin çiksoni se zgjon Ronaldo sot në studio. Divani i intelektual në do quhet nga sot ofici ushtari pa njohur. Se ushtari pa njohur, se ju rini atje, edhe një lëndë bëta. Si meritoni kur na bën komplimenta ashtu intelektual. Kemë një vajzë të re shumë të bukur. Që na kishë munguar në divan. Dhe jo vetëm. Erë parqja në divan. Erë parqja më afër profesorit. Çfarë vini re nga njëri tjetri? Çfarë i pëlqen njëri tjetrit? Energji të mirë kemi me njëri tjetrin, energji të mirë apo jo profesor? Profesor, të lutem. Egla apo meritoni? Sentenca jo. Atëre unë kam thënë që në fillim, që kam qenë këtu, unë preferoj një femër, jo një mashkull. Këto janë preferencat e mia, nuk kanë gjë të keqe. Pse bëhesh kaq racist në gjë? Jo, nuk jam racist, jam realist. Po mirë, si mund të jenë ata ti vendosësh bëj banor lojtar? Juristën e përballë në gjinitë. Unë nuk e kam gjinitë. Ishte për meritorin. Po se për çfarë? Sepse ajo është femër dhe donte një mashkull. Jo, absolutisht. Unë nuk e shoh, nuk e shoh si gjinitë. Jo, nuk do ishte. Madje madje unë njerëzit nuk i shoh si gjinia mashkull. Ose do të jetë profesori, ose besoni në një barë apo në dëgjova me vëmendje. Manush është shumë e rëndësishme. Gjendja e tyre natyrore. Më fal, juriste, është më rëndësishme të jasemi i publikut. Big Brotheri nuk është një lojë me organe gjinitale, është një lojë karakteri, mendje dhe personazhi. Po jo, se kjo gjëja që dua ta fitoj një femër, dua ta fitoj, do ta fitoj një femër, e kam të gjithë kanë. Profesori nuk tha, du ta fitoj një femër. Atëherë, un jam për Eglën. Un nuk mendoj që ajo bullizon, ajo bën lojën e vet në kënd vështrimin tim. Po. Po ti profesor, do e njëri në përditshmëri që të hedhë verë në kokë? Po qa problemi ka? Ose që të bulli zënë qatë gjithë kërës të rëtë. Nuk e ke përditshmëri në njëri të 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 përndjek gjatë gjithë kohës, edhe meritonë më janë zilë jetën duke përndjek, duke i bajtë përndjek, duke i bajtë përndjek, duke i bajtë përndjek, unë mendoj që Egla është shumë e forë si lojtare, e ka bërë zgjedhjen vetë të bëjë kështu, sepse në këndvështrimin tim, këtë pëlqen publiku. Ajo është me pjekur se tjerët, ka më përvoj, e kupton se si duhet luaj, në krasim me këta tjerët që jam më të rinjë, ka përvoj jetë dhe faktikisht publiku, ata e do. Edhe duke e share do, sepse për të bëri famshëm, nuk është gjithmonë që t'jesh i mirë. Edhe aji që shet drogë në Amerikë në jugut është i famshëm. Pra e përmën gjithë bota, do më thonë që ajo ka arritur që të bëj publiku për vete dhe kjo është qëllimin fund-fundit. Profesor, Manush Egla ka e unë në rritë gjithmonë me profesor. E ka bërë, e ka bërë. Egla Manush ka fillu të kryë, ka ditur mirë të sti si një mardënje dashuri dhe urrejtje me publiku. Kjo është arti Egla. Është një pjesë që e urrejtë. Atër, bërë një ndarje brënda... është një pjesë që e do se finalja do luhej në fund fare me Eglës dhe Meritonit. Unë luhet dhe me Eglës dhe asaj Heidit, mund luhet me Eglës dhe Francesco, mund luhet me Eglës dhe Romeo, Eglës dhe Judit. Mendoj se ka shumë gjasa që të luhet me Eglës dhe Meritonit. Loja Eglës në vetë vetë është një loj, se do bëjmë tani një analizë psikosociale, është një loj e cila të regonë se në qëfar ambient ishtë rritur Egla, sa e frustruar, sa e dhunuar verbalisht, apo e bullizuar ka qënë. Dhe loja e Eglës në vetë vete është një loj hakmarë, se për të treguar njerëzve që më erdi mundësia tani në ekranin barë komtar, në miliona sy, unë do hakmerem, do vë autoritetin e vetës në vend. Dhe kuj do hakmerem? Dhe ndaj njerëzve, shko, Egla, edhe neve që nuk po na ndjek, nuk na do, na urem, dhe na detyrojnë që në përmjet lojës së saj ne të kthejmë kokën, të pranojmë gabimet që ne kemi bërë me njerës të tjerë që kemi bullizuar ose që na kam bullizuar, dhe është ajo që tha Grida Duma para pak ditësh, Egla e ka qimentuar mardhënjen mes dy gjinive, mashkull femër,
Egla njëkohësisht do të tregojë që edhe femra ka autoritet, edhe femra mund të bëhet e dhunshme ashtu si mashkulli, edhe femra mund të bullizojë. Është në natyrën njerëzore, ajo është në natyrën njerëzore. Po nuk po e shaj. Jo, jo, po, po të them, po pra, po të kuptoj drejt. Po që ti bëhesh, jo, po dhe ky popull duhet të kuptojë që edhe femra sa do e butë të jetë, e ëmbël dhe e qetë, jam shumë dakord me ty. Është në natyrën njerëzore. Është në natyrën njerëzore të qash, të qeshësh, të shash, të grindesh. Po kam qenë i vogël, jetoja në Irland në vitin 2000 dhe kur na morin në një rajon policie, kam thënë në vitin 2000, pam aty disa parulla ku thoshte linja e gjelbër e burrave të dhunuara nga gratë. Dhe si një shqiptar qesha pas ka burra që marrin telefon dhe thonë ej, më ka rafur gruaja para 24 vitesh. Dhe Egla tani po kthen po, të kuptoj viçë versa. Tjetër. Jemi një shoqëri maskiliste. Ne dim. Patjetër. Jemi një shoqëri që ka si biznes të gjë. Ndori më në pa. Por Egla tani po na tregon që ej burra, stop, sepse ka dhe gra që mund të reagojnë si ju. Dhe loja e Eglës është loja e pjekur. Dhe loja e ndërtuar, keni një personazh që është tifoze e zjarrte e Eglës. Po jo tifoze e zjarrte. Të mbyt për Eglën në kuptimin artistik, Loredan. Egla është e parë si fillim është patriotja ime, se është nga Berati. E dyta, unë i adhuroj femrat si Mistrece Egla. Mistrece Berati. Jemi realisht mistrece. Shiko, unë e di që Egla ka qenë nominim ka qenë në nominim gjatë gjithë javës, gjatë gjithë kohës. Edhe tani banorët e kanë goditur psiqikisht, edhe realisht e kanë ofenduar, e kanë sharr. Dhe Egla realisht për mënyrën se si ka reaguar, më ka lënë domethënë me mbresa. Ka pas raste manush, më vite të futesha në televizor ta përqafoja atë grua. Me cilin kukur është një moment që ti ke dashur ta bëje këtë? E kuptoj, ne po kemi harrit të madhe kolektive, ka qenë me si kafshë, si në politik, se, si në art, si në show. Kemi harrit kolektive. Ne kemi harrit kolektive se çfarë bën njëri apo tjetri në momente të caktuara. E ty të vjen domethënë ti ke qardhje ne ke primare në jetë. Atëre merr ndihmon diku nga jo, nga rruga. Nuk më vjen keq qardhje, thjesht pranoj në shpinë të ndërtoj se sa e fort. Jo, nuk më vjen keq pra të vëmë. Jo, më vjen shumë mirë që është ajo fort. Për fortë nuk më vjen keq për këtë. Do të jetë bravo të shoj për ballon dukurime që bën atë fort. Në përqendra si ne kemi arrest kolektive se këtu. Jo, fal profesor. Po të kishim arrest kolektive këtu ka nga 50 vjet që rrifen gratë, nuk rrifen burrat. Kështu që arrest kolektive nuk ka. Ajo është një formë progresive. Mane, ne e çik këshillën e syve. Se u lodhën njerëzit duke parë Big Brother 24 orë dhe syri fillon lodhe dhe tani është momenti i këshillave për një shikim të mpret dhe të stabilizuar. Përveç eliminimit të syzeve me doktorin e shkencave Nadon Qafa, doktorin e kemi shpesh herë dhe mysafir të trotuarit, në spitalin e njohur tashmë, Universal Eye Hospital, spitali universal i syrit, ju mund të përfitoni kujdes maksimal ndaj syve tuaj edhe prej dy mjekve të njohur indian. Ta përmendim anush që mjekësia indiane është avangard e mjekësisë së syve. Dhe unë kam parë shumë mjek të njohur në indian që punojnë dhe jetojnë në Tiranë. Doktor Ranojit Basu dhe doktor Zenat Shah, me më shumë se 15 vite eksperiencë në mbar globin, tashmë ndodhen dhe në Universal Eye Hospital për të ofruar një shërbim profesional dhe cilësor për sytë tuaj. Doktor Basu është i specializuar në kirurgjinë e kataraktes, strabizmit, glaukomës si dhe oftalmologjisë pediatrike. Ka kryer me mira ndërhyrje të suksesshme ndër vite dhe tashmë kemi fatin të jetë pjesë e stafit të mjekëve në spitalin e Tiranës. Ndërsa doktoresha Zenat Shah është specialiste e retinës dhe traumave të rënda. Doktoresha, ashtu si dhe doktori i përket niveleve të larta të okulistikës, ka kryer shumë ndërhyrje të komplikuara dhe ja ka dalë me sukses të rikthej shikimin në raste shumë të vështira. Planifikoni konsultën tuaj në Universal Eye Hospital dhe jepi një zgjidhje problemeve në sytë tuaj. Çdo gjë për sytë tuaj në 23. Universal Eye Hospital. Tashmë me një adresë të re tek Ish Garda në hyrje të liqenit. Në një paqe dhe bërë mirë se syri do paqe, kështu që bërë shumë. Pa tjetër, bra. Atere, Albina, Sara, opinionet e veta për dhe si ndajen si lojtare, shpejtë.
Atëherë, unë jam tifozë për Eglën, them drejtën, e kam bullizuar shumë edhe ke pjesa e faktit të Miltoni, mos gabofsha, që nuk ka fëmijë, edhe ka bërë video të rrëmës. Jo, ka qenë Roza që ja ka përmendur, dhe me atë deklaratë, se nuk më pëlqen pjesa e Miltonit, absolutisht jam dakord se kjo është zgjedhje personale ose zgjedhje e fatit. Po, ti përmendet faktin e bullizimit dhe kur është kjo, nëse kjo nuk është një bullizim, atëherë duhet të bëj përgjigje Roza për atë që tha dhe Roza po kërkoj bëri me akulpa televizive dhe apo më ndonjë argument pse Egla, do të thënë nëse ke një argument fort. Gjenien Manusha duket të vdesur meritonin. Si? Ti je tani shqiptarët që kapur efekti turmës, si thua kështu që kapi shqiptarët e efekti turmës. Unë kam dy preferenca me Sandrin. Si kapi shqiptarët e efekti turmës vjet që se ne kemi nevojë për një hero. Po patjetër. Ne kënaqemi kur një grua ka nevojë për një hero. Në ekran live i thot tjetrës se s'kam të them tani t'ia fus një Ja pra ta komentoj unë se nuk mbaj anë, as nuk bëj tifozlëk me turmën e njerëzve. Unë nuk bëj tifozlëk, mua Egla më pëlqen, sepse Djola tha në fillim që Meritoni është mosha, këtë janë di, nuk ka mosha aty, ajo loj është loj pjekurie, është loj zgjuarësie dhe karakteri, nuk justifikon asë gjë mosha. Mos eksperienca jetës atë prap e bënë si kur t'jetë një qunë me eksperiencë më të tejtaluar për moshën që ka. Nuk ka të bëj fara, unë mendoj së është gjitha loj karakteri, mua më ka pëlqyrë Meritoni, të mos kemë ndryshuar. Më ka pëlqyrë Meritoni gjithmonë, duke i njërë në karakterin e ti. Prandaj se duan vajtë, se amori. Duke njërë karakterin e ti edhe jashtë, para se të dilte në Big Brother, dhe kam ndryshuar komplet mendim, sepse nuk është aji që duket aty. Po do t'a presti ndera. Pa e merë rrjedha e lojës, sepse aty loj nervash është. Aty aji pohun vetën, nuk është aji Meritoni që është jashtë. Por Egla më pëlqen, Egla më pëlqen, sepse Egla është, po jap një opinion ti. Sara, po e di që po t'ingëllon hipokrite? Ti dhe të gjitha gocat e tjera. Se që ju nuk po lanë të mbarë në opinionin ti mbi Eglën. Keni zgjedhur të përkrahni Eglën, se ju në vetvete nuk e doni Eglën, por nga që e shikoj nuk tash e duaj, nuk tash e dyve dhe po shoh kush po bën lojë më të drejtë. Nga që e shikoj një vajzë ose një grua që është më pak simpatike se ju nuk zgjidhni dot Eriola Doshin që 2 metra dhe ju xhelozin mundoni. Po ti anë dëgjove që un thash nuk mbaj anë, un nuk e dua ai. Jo, shiko, nuk më intereson as nuk e kërkoj. Duhet të mbroni. Po këta kanë manisë të durë, se këta nuk po kuptojnë ku po dalin. A i tha ti ndanë që Roza, ajo është të rëmbëroj buzët. Më kupton? Sepse është kompleksi i lufta brënda lojt. Pra të gjitha këto vajza nuk duan... Ti ke një manit keqe, ti gjithë gosat e bukra që kanë finisim. Manush, po ti dhe pse e të dhe mërë. Nuk është nuk e me parë mirë reagimin tim që i thash po edhe mund t'i emë si Roza, se dhe diku karakteri ime dhe mund t'i përshtatë dhe asaj loj krasime. Nuk u lumë të rove kur a i të tha... Unë e Albina fund ditës, Gjesti, falim dhejt për krasimin. Gjese si, se Darona. Të theme dhe... Sa thamu? Ate, a mundet një Darona? Jo, pra, po se këta kanë manin të ture, këta nuk gjenë opinionin dhejnë në fund. Këtë falë nga bardi. Tani, Manush, të kërkoj një mirë kuptim dhe ti. Kemi, po, parë një mirë kuptim. Po, shoti, dhe gjoni këtu, kam një mirë kuptim se. Sarë kryoj një situatë e pak këtë. Mua vetëm dikush më vjen në ndim. Si qarë, a i qështë si lepurush. Shifën i si është. Ka 20 vjetë në tregun shqiptar. Më të mirë në botë. Specializuar në konturimin e trupit për mes metodave të maderoterapisë dhe duarve, si dhe të drenajit limfatik, Elio Simic ka përvoj prej 15 vitesh në botën estetikës dhe do të vazhdoj rukëtimin në besia lukurit e ti. Që a i zërin a knaqë, po ti ke 20 vjetë eksperiencë. E ke pësuk të biznes që kur ke qënë 18 vjetë. 18 vjetë. E aplikon. I e kërkuar në Francë mos gaboj, në Gjenevë, Lyon, shkon jep eksperienca atë dhe çdo gjë më të mirë që sjell në Shqipëri. Unë do vetëm të përgozoj për këtë që ke dhe ku e ke, do të thënë shif këto që ka nevojë për celulitu dhe mi përcakto tani. Edhe dera ka celulitëve, ka të kanë këtu, këtu, këtu të brondë. Ka gabim se gjithë burgjilla është Sara ka. Ku ka Sara? Si bëra? Ja, unë kam reduktuar me seancat e Ilios. Sara nuk vjen ke. Manush ka konflikt interesi, ka konflikt interesi, pastaj thon qëllimisht që ti çoj në klinikë. Ta pyes sa shkatoj po sukutove. Për Eglën ka vetëm një fjalë Manush, për mua ajo është fitusja. Deri tani nëse nuk hyn dikush na surprizoj. Për sa i përket Meritonit, Meritoni nëse ju kujtohet ka hyrë dhe tha unë do e fitoj këtë Big Brother për djalin tim, edhe tani thotë do dal dhe fitoj këtë Big Brother me
Me çfarë? Me nis. Me kam një kampanjë më nuk ka haruar nëse mund ta them. Ka haruar synimin që dishon të gjithë ato nuk kemi se ju nuk keni bërë prindër akoma apo kur të bëheni prindër. Nëse do e vini me do të pas të di më shumë. Ne nuk keni problemet e jetës tuaj me fëmijët, ju do të stoponi të jetoni apo do të keni probleme edhe pa patur fëmijë. Do ndalosh të bëni dashuri, do ndalosh të veshuri, do ndalosh të ngrëni apo do ndalosh të martuari, fejuari apo ku dëgjon çfarë gjëje tjetër ka jeta. Prandaj mos u fshini pas gishtit dhe pranoni që jeta Momentin që merr një kaos me vetë dhe thot un kam marrë të fitoj për djalin tim, nuk mund thot pas tre nuk mund thot do pas tre ditësh që po doli nisa do dalë. Tani do një mendje pikërisht për këtë po them që do një mendje geniale, ata nuk janë genial. Nuk të bën në lojën e Big Brotherit as ajo që ditë të argumentoj, që na ka dalë kjo fjala argument dhe nuk din të japin as për kufizimin. Në shmije Big Brother të bën lojtar, ose le të themi show men, se sa show prodhon. Dhe ne kemi, jemi gjithë të veta këtu në banet, pyetja ishte e Egla Meritoni, pa. Sa kohë u shpenzu duke folë për Meritoni? Më duke shumë e qëdish me e para, që pyetja ishte Egla Meritoni. Manush, të kemi si tem. Po mi me le duke të qëmë një shmë komentojë. Ne po qëjmë Egla në Meritoni në finale, duke arru ku shenë lojtar të vërtet. Lojtar të vërtet, aku që pa, qytetari, e ju pa, inteligenci, ju i në të gjatë Po ju gjatë një dhe, ju gjatë një dhe, ju gjatë një dhe, ju gjatë një dhe, si fletë për Eglën e për Meritoni, duke lënë rrë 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 bullizuar, ka ushtruar dhunë. Po të i shkosh gjithë kohës nga mrapa, se ta merë gotën, ta dërë të kokë, nuk quhet dhunë ajo. Dalja e Eglës e skualifikuar eri se pasoje disa veprimeve që ishte bërë Eglës. Një nga veprimet ishte edhe kësimi kundra me dhomën e rëfimit. Veprime bullizuse dhe bullizuse kanë qënë rrë. Dhe këtu erdi kartoni, Manush, dhe këtu erdi kartoni, dhe këtu erdi kartoni, dhe dhe kë Julian Sultan dhe sa kesa, sa rakë me gjithë. Julian Sultan dhe da shkone vëj muar më së është aty. Nuk e bjes një Julian Sultan dhe. Do zi. Një rikujtes shumë e vogël për Anajdin, ekselit aty si më ju shëfju që nëse nuk e keni harruar Egla Ceno u skualifikua me zarf të zi për dhunë nga Big Brother. Po. Si nisa dhe meriton? U skualifikua jo për dhunë, se skualifikua për dashuri. Jo, u skualifikua për mos vënë në vëmendje të disa parlamentarëve që kishte dhënë vllai. Parlamentarë për çfarë ishin? Për çfarë ishin parlamentarë? Për gjithë ta manush që bëjnë sikur e njohin Bibën, se Big Brother ka një Bibël. Po. Do t'i japun rastin sa janë skualifikuar në botë dhe kanë ardhur prapë. Do t'ja për rastin në Shqipëri sa ka ndalë Egjë Shkira doli nga shpia për operacion e erdi prapë. Kjera Tito doli nga shpia e erdi prapë. Doli me sartëzi, mo, Egjë Shkira doli nga shpia e erdi prapë. Aji aty doli nga shpia e erdi prapë. Efi doli nga shpia e erdi prapë. Graciano doli nga shpia me votën e publikut dhe u rikthye prapë. Me votën e publikut. Mbaj këtu ku e ke. Marim çik këshillat nga një mbikëqëshe ime speciale, Gjira Spanca, hajde Gjira, na ndihmo pak tani. Eja se këtë grup se përbaloj dot me këto tematikë kaq të zjarrtë. Çka këshilla është nësia sot mi Gjira? Këshillat më të mira në vend, them unë, nga sot e tutje. Transformoni pamjen tuaj me linjen e bojrave të flokëve Elixir nga BioPoint. Zbuloni sekretin e bukurisë me BioPoint, një markë e cila është lider në sektorin e përkujdesit të flokëve, me më shumë se 60 vite eksperiencë në treg duke u kujdesur për bukurinë e vajzave dhe grave me trajtimet specifike dhe me performancë shumë të lartë. Linja e bojrave Elixir të BioPoint që unë i kam të vendosura këtu pranë meje janë pa amoniak, të kombinuara me tre lloje vajrash, kryesisht me vajin e arganit dhe vajin e lirit, duke i dhënë kështu flokëve një rezultat fantastik të papar dhe me shumë shkëlqim.
faktikisht kjo këshill shkon pak edhe për Dejan, duke qenë që Deja rrezikon pak me ngjyrat e flokëve. Kjo linë është formuluar me shumë kujdes për t'u ofruar ngjyrën perfekte, duke i bërë flokët akoma më të buta. Faleminderit, shumë faleminderit. Ti e di që ne vajzat sa me po, na duhen, ne kemi me merak flokët. Me merak të pjesë. Teknologjia speciale e kombinuar me tre llojrat e vajrave optimizojnë pigmentimin e ngjyrës dhe bëjnë flokun të jetë i ushqyer dhe të ketë një pamje sa më të bukur dhe të shëndetshme. Nuancat i keni në numra të ndryshëm, kështu që mund të zgjidhni ngjyrën që ju dëshironi. Të gjithë gamën e këtyre produkteve mund t'i gjeni në të gjitha dyqanet në Shqipëri apo e Sapone, Well e shumë të tjera. Gjira doa një premtim nga ty. Çfarë premtim? Që gjatë kohës së publicitetit, më thuash sa të pathëna për Big Brotherin. E kam të premtim nga ty? Ja. Publicitet, qëndroni me ne. Gjira ka thënë të pathëna, të lutem përgatit një karige plastike avës tjetër, e duar Gjira Spancën për balë. Pa tjetër. Teje, Aulonës, Oltit, të gjithë juve youtuber sa t'i dua para kësa i avës tjetër këtu. Pa tjetër. Baj fjale. Me gnesi. Këshila disjet vetëm ajo, dhe ato janë pikante. Po këshila të bukra, jo për këtë temën që... Shumë bukra. Po them kështu. Edhe ato janë bukra për neve. Edhe bukra janë, po unë jam me këshillat më shumë. Tani, bëhet fjalë për ulje, dhe në këtë radhë bëhet fjalë për uljet pranverore. Simfonia e uljeve pranverore erdhi në Ozon. Ejani dhe përfitoni nga data 5 prill deri në datën 14 prill, Smart TV Elektra, për vetëm, atëherë unë do flas në lekë të reja, që mos kemi nga tresa, për vetëm 10.999 lekë të reja. Lavatriqe Atlantic Class A2+, për vetëm 18.999 lekë të reja. Kondicioner inverter Vivax 12.000 BTU për vetëm 33.999 lekë të reja. Frigorifer 2 kanatesh Midea për vetëm 59.999 lekë. Në këto ofertë keni edhe një faqe të detikuar me produkte për hotelet dhe për dhomat tuaja të plazhit dhe gjithçka për kompletimin e tyre nga kondicionerët, TV, minibaret etj etj. Dhe Ozon e gjeni në Tiranë në asirt e mbikalimi Ozon në tregun elektrik, në Xhamllik pranë tregut të medreses ose gjithashtu edhe në online në çdo vend të Shqipërisë. Mjafton të shkruani në rrjetet sociale Ozon në Instagram, Facebook ose porosi direkt nga www.ozon.al dhe brenda 48 orëve produktet i keni në shtëpinë tuaj. Ozon Electronics, jetoni më mirë duke kuptuar. Gjira të falenderoj për këshillet tua, para se të largohesh. Tani me gjithë atë premtim që bëre, unë bëj mirë t'ikin në shtëpi. Ti do ikësh në shtëpi, jo në shtëpi, ti do ikësh me detyrë tjetër, po para se t'ikësh, do marrësh me vete këtë pyetje. Nuk do përgjigjesh tu, po do marrësh vetëm pyetjen që do bëj Anajdi. Dhe ke një javë kohë për përgjigje. Pyetjen e bën Anajdi. Ja, do të mirë nga Cianës që ta fitoj Big Brother? Kaq, mirë pafsh. Ishte kjo. Pyetje pikante, kjo pyetje është nga pyetjet më pikante dhe vetëm një pikantë si ai, çuni keq. Ti voj. Jo, unë kisha... Qa sënimi kishte pyetja? Ja, bëra... A e do me shpirt, a e do si a, theti? Da, ja, do të mirë nga Cianës? Po. Profesor, nëse Gjira doja donte të mirë nga Cianës, ç'a duhet? Në çështë kujtohet, ë, një 3-4 të diella përpara, kur Gracianu isha akoma brenda, unë i bëra një batut, ë, që ja bëja akoma tashti. Nëse ajo do të mirën, nga sa shohim nga ajo që ndodh brenda, si është e mira që të fitoj Big Brotherin. Po, dhe zakonisht në fjalë për të patur shumë sukses, ai duhet të gjejë një të dashur brenda. Po, kë mendon ti nga ato që janë aty? Po, unë do preferoja për shembull Heidin. Po hedi është me tjetër këmbë. Po çon sika, aty është gjithë loja që ti të futet andaj. Po, sepse në duke të futur andaj ti ke akoma shumë sukses. Dhe në këtë mënyrë, pra ajo do japte rrugën, ai do japte rrugën për fitore. Po nuk ta do njëri mirë në profesor, nuk ta do. Nuk ta do. Tash nuk e di, ja do të mirë dum mirë në. Ja do të mirën burit apo jo, po unë me fjalë ja rekomandoj që ta bëj këtë gjë. Sepse po fundit për çaj ka futur që të fitoj. Po, nëse kjo gjë e bën që të fitoj. O profesor, unë çu mendoj. Ronaldo, jo, pas unë mendoj gabim. Nuk hin gjithkusht me fituar këtu. Jo, ti shipin nuk hin çdo njeri me fituar. Ai që nuk ka hin me fituar. Po, nuk ka hin me fituar. Gracianu ka hin me fituar. Tani Gracianu me vetë ti që do të fituar. Gracianu është turist. E provoi një herë dhe nuk fitoi, nxorën jashtë. Tash duhet të ndryshoj strategjinë. Ai ka
Jo, jap në universitet. Në universitet. Shumë interesant. Fakulteti pjesë universitet. Mua më pëlqen programi. Mua më pëlqen programi. Si një profesor të erdhi i kokullur, i ndeshëm dalin. Po është kontroversë, është kontroversë. Jo, to tha. Pra, jo, jo, më të shet me para punës herë. Ai do të fitoj. Brenda Big Brother. E, më fal. Unë jam punë atë unë jam profesor, ti komenton Big Brother si TV show. Jo, më fal, atë meqense folë për këtë gjë, unë jam koherent. Ke bërë emision pak më parë, për një 3-4 herë përpara për tradhtin. Çka kam thënë? Që tradhtia është diçka natyrore. Po flasim për këtë që sapo thënë. Pra, domethënë unë jam koherent me fjalët e mia. Ti po i thua studentëve. Po vjen mundësi që ta njihim. Ore, qëllimi justifikon mjetin. Po. Nëse ai ka qëllim që ta fitoj, duhet të jetë mjetet përfitore. Ti po thua kjo gjë ja fiton duke tradhtuar gruan. Jo, po thashë se duhet të sigurisë. Ai po thënë vetëm me sigurinë. Ngriu vri ose po justifikoni një vrasës me pagesë sepse ai vret për të fituar para për të shërbuar familjen. Po shem me sikë të përputhë. Që vin gjitha të tjerat në mes. Një rasa që dy etika kryesore mos e ndonë dhe respekto. Këto janë rregullat e moralit, janë rregullat bazë. Në rast se je i mbrojtur Ti dhe Bled Manin që ndetët, se i fatë Sarës që po shkoni me Eglën, se Egla është më shëmkuar si ju. Ju të dy duket vetja më të bukur se meritoni, kam i pyte që ndetët me meritoni. Si? Ju të dyve, ju duket vetja më të bukur se kësajt i fatë, por njënin me Eglën se... E kam më i bukur se ty na duket e nuk e di sigurt. Po meritoni pyeta unë jo për mua. Nuk kam kohë anaj. Unë kam dyshim. Kam për të dhënë një këshill. Unë kam dyshim. Kur zbrohet ja do të kaluar ka marr ky zotria këtu, ky këtu. Gazetarin e sektorit ia ish unikal. 600.000 views me pyetjet më të thjeshta në jetë. Çka bote një bashkëpunëtor dhe bekeshës ton. Ky njeri nxjerr naft nga hiçi. Lë reklam. Dhe tashmë dihet që ofertat më të mira të depozitave i gjejmë vetëm në UBA Bank, logon e së cilës e shohim gjithandej në Tiranë. Duke nisur me depozitën 12 mujore, 18 mujore dhe atë 2 vjeçare me normë fitimi deri në 3.9%. Përmes depozitave çdo klient i UBA Bank mund të përfitojë nga lehtësirat e ofruara në financim dhe shërbimet online përmes internet dhe mobile banking. Mbetet të zinë vetëm hapsirën kohore që dëshironi dhe të vizitoni degët më të afërta dhe unë e thashe gjeni gjitha ndej. A mund të lezojmë pyshët nga publiku për kaj, që ja se i kam ruajtur në notë për të searuar publiku, ne kemi bërë një, kemi postuar një post në Instagram dhe kemi thënë që si një pyte për panelistët e entërduaj. Anajt Kaloti, Anajt, duke qënë se ti di gjithë shka, ma dhe më shumë se ato që bëjmë parashikime, falxorët, a është bërë seks në Big Brother VIP? Duhet pyesësh Eglën. Tani Egla është izoluar se pyesni dot. Egla është ajo që është anku më shumë nga të tjerët, kështu që. Jo, e kam seriozisht, është bërë apo jo? Ka dhënë Egla, ka dhënë Egla për gjëra, kjo është thotë është bërë. Pyetje për Loridën. Po. Pra, pasi kujt pyetë Loridës, ti Lorida duhet kërkosh çik falje se ke përkëdhel një palë çuna që janë me kaluar. Tani duhet të përshëndesim ato të Spanjës. Ke lënë arrest çunat e tjerë shqiptar nëpër botë. Do bësh një falje apo çfarë? Kanë shumë ankesa, po ju kërkoj falje, se atë ditë po flisnim për emigrantët e Londrës, ndërsa këtë herë do i përshëndesim të Spanjës, të Gjermanisë, të Francës, të Lushnjës, Belgjikës. Presim të herë të gjithë këto çunat. Shko drejt. Po, do të vinë. Atëherë pyetja për Loridën vjen fill pas deklaratës së saj për çunat e Londrës dhe thotë: jam, në fakt, kjo në ka shuetur në inbox. Jam një qunë nga Londra, sa lek do Lorida se je si kokër mole të na vish në Londër për vizit? Nuk do as një lek vi me dëshirën time më të madhe. E dhe papa gjithë. Pytja... Dua i pyrë për sarë një për Albinën, të lutë? Ja, se për lezëm të gjithë. Pytja radhës është për Dea Virin.
Dea. Sa le kërkon për Anaidin, çunat e Londrës. Të vërtet të bëj një live. Të bëj një live për atë që unë se di se ka punë. Ai thotë që Anaidi duhet të jetë çfarë pune do bëj. Unë ska. Barat nga Davieri. Barat nga vështirësia punë. Mos e banalizoni sepse tema serioze, Davieri. Atë pyetje për Davierin, është, a është e vërtet Dea që një fans të ka dhuruar 50.000 euro pas daljes nga Big Brother? Është qarkullon, zot, hajde, hajde po një strofë si çmendur. Se ky zë qarkullon. Kam vënë ndonjë lekë nga 50. Vetëm anë po më merr me të mira tash se jo, 50.000 jo. Sa? Më shumë. Nuk do të them loj tash. Po 50.000 jo. Atëre na kanë gënjur për shifrën, po jo për gestin. Okay, dikush i ka dhuruar. Dim që është një shumë e madhe pozitivim sasin. Tjetër. Pyetje për Albinën, a të pëlqen gjella me bamje? Po, Ronaldo, më pëlqen gjella. Jo, nuk pyta unë, është nga publiku. Po, Ronaldo, pyetje me Sara. Okay. Pyetje me Sara, na ditë gatuash byrek me presh? Po, ti të gatuash shumë mirë. Jo vetëm byrek me presh, edhe fli edhe të gjitha. Okej. Okay. Kto ishin pyetjet? Pra ne ishim pyetur për juriste? Me presh ga ujë, sa sot e erdi. A se kem plan. Sa mund të ma bëj fakti. Atë ti mund të bësh pyetje për Eliosin. Më ngeli atë që s'kam bërë pyetje për mua. Atë ditë nga byrek. E çunat e Londrës ai falenderova personalisht. Po ti çdo ti u bën xheloz me gjëra. Ai prasë se na kim pa kohë të mua. Në fakt do të shkojnë në Anglisë për profesorin. Juristën thjesht do të. Jo, më takon në ndërmi. Shkojnë bashkë për profesor. Në mos i bëme top, në rreth katror, në fan club, më pëlqen shumë mënyra si opinion argumenton dhe ka një thek zvlonja të lezetshëm. Ajo jo sërë të kohë neve do doni të kishë. Po, e ke shumë të lezetshme. Faleminderit. Se vlonjate është së avokati? Po, vlonjate. Qaj qik si Romeo, të lutë. Jo, nuk është qaj, se? Nuk s'para qaj. Po, të regon sensitivitet. Kam zhjetur jetë të qesh dhe të qaj në heshtja. I paskar një pytje, Albinës për Ronaldon, po i vjen zor të bëj. Albina, ke gjithë drejt në botës për të bërë pytje që të kartë për Ronaldo Shark? Me bamje apo jo? Jo, është më egër. Erdhi dhe munji për Blendi man. Si u ndjeve Ronaldo kur të bën reply në story për etiketimin Tetarona? Jep një koment rreth kësaj. Tani zemër ti si ka kaq shumë rëndësishme sa unë t'ia përgjigje për këtë. Jo, po s'është për të shpjeguar ka një gjë. Është vetë siç më pori ti, edhe unë do të drejtohem me ti në mendaj. Unë nuk e fasash do përgjigje. Unë ndjeva si një teta e nderuar. Teta është respektuar në vendin tonë. Kam një hejo manush. Teta është ndërruar. Merë një pyte për Bledin. Ja pra të marroj Ronaldo. E tha për gjithë, pyte për Bledin. E dhapra, dhapra. Thot, nëse pyte pak, thot Bledi Mane. Sa emocion e kemë, më bëjshive. Nëse, vizja e këmë e shive. Nëse, po e bëj që i shumë që të bëhet sa me besushme. Ja, ja, ja. Pyte pak, thot Bledi. Ka erotizm të ajo pyte, ka erotizm e ndjenë. Po pse ke frikë mos u bëj gjëra të lëndë? Po jo, ja më thua vetë. Pas do të di më, nëse avokati thotë do çante si Romeo, ti ke qarë ndonjëherë si Nisa? Jo, sinqerisht, nuk kam qarë. Po Manush ka ardhur një pyetje tjetër. Po të kthejmë. Jo, do ti e ke përjetuar vetë. Po thjesht, ndoshta në jetë un kam bërë më shumë njerëz të qajin se sa të qaj vet. Edhe është evident. Manush ka ardhur sa po erdhi. Më falë shumë, shumë rëndësishme. Avokati është korrekt. Pyetja e fundit për sot. Njerëzit na ndiqin dhe na shkruajnë në Korale është për Anaidin. Përshëndetje Anaid, më pëlqen shumë opinionet që jep, thot komentuesi. Ju mërzit për Bledin. Çka dashamirës. Të lutem dile për Bledin. Respekto komentuesin. Përshëndetje Anaid, më pëlqen shumë komentet tua, po kur të mos bëhet më Big Brother VIP, çfarë pune do bësh? Do mundohem që mos të zej punët që dëjnë të tjerët. Do mundohem të zej punët që dëjnë të tjerët, siç rasti jot me Gracianon apo me kujt. Mund ta përgjigjen unë, mund ta japun përgjigjen për këtë. Anajt ma autorizon ti ja përgjigjen për këtë? Po, patjetër. Anajti ka një super projekt me ne këtu, kështu që ne mezi presim që ai të lirohet. Lirohet. Sukses. E një pyetje të fundit për Anajtin. E kam edhe ti mi. E kam edhe unë një. Anajt sa është gënjur je nga 1-10 me lojën e jetmirit? Po do thoja që për një lojë që është underground është nën tok. Nuk më pëlqen që po vazhdon mbaj një ritëm nën tok. Duhet dali ball për ball, ashtu ka zgjedhur ta bëj. Kam përshtymin që nuk ka hyrë ta fitoj. Ka hyrë të fitoj këtë basin me publikun që unë di flas, di të artikulohem. Di dhe mos të çaj, di. Po mendon se ka fituar si bast? Urdhëro? E ka fituar si bast? Po
Edhe në qovë sa i nuk e fiton, i ullit i është sigur s'ka përsa morë një herë. Po, e rëndësishme është që ti... O, anaj, që njëtë me jullit më posë? O, manush, ishte e jullit më shka përsa. Ashtë i vetë një përsën që keni frik me e përmenë të fatë. Unë kam i vetë që s'mu të përmenë. Flit një për regjën që anë psikiatri, meritoni një vetë matë. Dhe, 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 dhe ka zgjedhur atë botën e kulturuar, ka sjell atë kulturën kanadeze. Je një, faleminderit që jeni sot me ne. Faleminderit. Unë do të them një emër, ti më thuash epitetin. Anajdi. Po. Epitet. Anajdi As. Si një epitet shpejt. As. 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 Albina. Ai është bukuroshe. Sara. Gjithashtu, po një bukuroshe bjonda. Elio Celulit, lutem, duhet fort. Arush, unë ja thash më përpara. Arush, faleminderit. Shumë Arush i but dhe me push. Lorida, sa kilogram Lorida. Lorida është një vajzë që po zhvillohet ende, ka shumë sy të bukur blu, po kujdes nga sy të blu. Atëre, për ta mbyllur do m'japësh vetëm për profesorin një gjë nga ato beautiful. Afroni ti të brava. Do bëj foto ti pa mendë. Jo, jo, duam dhe neve. Atëre, hajde, ja. Duam gjithë, vetëm kalonin brapa divanëve. Duam të gjithë shoqëtimi. Profesori, mua më duket më tepër një nxënës, edhe nuk do të quhet asnjë njerëz profesor. Njeriu mëson gjithjetën. Është më mirë kur je nxënës. E pyetën Aristotelin, je shumë i mençur, je një profesor i nderuar, dhe ai tha, unë jam një nxënës. Çdo të isha po kisha ndryshe. Profesor, mos është më mirë ti jesh nxënës? Patjetër. Sigurisht që është më mirë ti jesh nxënës sa profesor. Ku e ke këtu? Po jo, jo. Pse për pozicionin, po për moshën. Jo për pozicionin, jo për pozicionin. Është më mirë ti jesh i ri se i vjetër. Ku e ke këtu? Bledi Mane, Bledi Mane. Bledi si vetë. Si po fytyrën e imoj për kavën. Jo, jo, është sinqerisht. Pse doni gjithë gocat Bledi? Jo, jo do ta them. Nuk do ta argumentoj. Jo, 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 s'është aty. Mund të duket edhe Bledi si nxënës. Pse u duk jam si nxënës ai jo? Bledi Mane ka sjell një frym shumë të re të një stili mashkullor tjetër shqiptar. Jam me ty. Kush stil mashkullor? Një mashkull tretë. Manë të shuar? Edhe një mashkull ekspresiv, këndështri, lirë, shumë i lirë në mendimet e ti. Dhe erotizmi e shumë akoma më pikant. E bjede? Dhe janë, do t'i dhe një, do dhe t'i një. Qa të duesh, I don't care. Falenja, falenja. Ajo duket si Margot. Margot. Avokate e penalisa. Duket si një Barbie që e cënë. Êshtë sociali. Isa i përqenë. Barbie me 50.000 euro. Ishte gjithka për sot. Pas pak kene minë ashtyllën me Long Live-in sa këshida tjera. Pas taj, këtu në galeri, profesor Laqinako, një galeri speciale, me ato gjërët që keni qef ju, galeri historike, po edhe aktuale. Faleminderit që ishte me ne. Ja dhe momenti galerisë dashur miq, sot me galeri shkojmë në teatrin e operës dhe baletit, kemi të ftuar një personalitet të rëndësishëm, solist i parë i baletit të teatrit të operës dhe baletit, pra një balerin, si që është Laqi Nako, profesor Laqi. Ne njifemi, sepse nuk e di pse baleti është nga këto gjërat e artit është më afër televizionit se të gjitha, se kam kuptuar pse, po e ndjej aq afër televizionit baletin se kam kuptuar, si mendon ti? Televizioni ka ekranin. Ekrani ka televizion. Baleti është një thonë nërmjet televizis, në gjuhë e trupit. Dhe në base kjo, kjo është, si më thënë, motivi. Edhe pyetje tjetër e kam. Kur hapëm ne në vitet 90 që u hapë Shqipëria, nga gjërat e mira që ne eksportonim jashtë, ishte dhe baleti. Ne dinim që këshim balet ndër të tjera, pati dhe sektor tjerë të rëndësishëm. Kemi eksportuar mjek, ca gjëra tjera, por te baleti ne ishim të fortë. Po thoje që ke bërë shkollë baleti në Shqipëri, po të flasë 91-92, në Itali dhe kudo, op, ata kishin një loj respekti për këtë loj shkollë. Si u arrit kjo gjë me baleti? Pse u diferencu qik baleti nga gjërat e tjera shqiptare që ne qonim jashtë? Për kundra zhe, nuk është se u diferencu baleti, por them që baleti u të shkëput nga një realitet, disi stereotip, disi standard, me një lëvizje shumë të dembelosur nga njëri sistem në tjetin. Por aje që është e vërtet që duhet pohuar, është fakti që ata që shkuan për herë të parë për studime në ish bashkimi sovjetik, ishë një bërtham artistësh jo të qëmtuar me vlera
të mirë filta, po dhëmë për të hyrë në gjenin e baletit klasik. Por kishin një gjë shumë të dalushme, që ishin me kokën plot. Shkun me mëndjet mbledhur, studiuan, u pasuruan shpirtërisht, moralisht, profesionalisht, Sonar. Dhe kur erdhën me bagazh, që e parë që kanë bërë, krahas ballafaqit me publikun, ata vun bazat e shkollës koreografike. Po shkollës koreografike me përvojën e shkollës ruse të Bolshoi Teatrit, me pedagog të mëdhej që kanë bërë epokë, edhe që edhe sot, e kësaj dite, vazhdojnë dhe përmendet dhe hyjnë në literaturën klasike botërore për koreografi. A ti themi disa nga emrat e këtyre pionerëve shqiptar të baletit që kanë mbaruar edhe në Rusi. Kush mund të jetë nga të parët? Themi ca emra. Edhe kërkojmë ndjesë atyre që si përmendim dot ose. Patjetër. Të parët unë veçoj. Veçoj pa marr nga gjenia femërore. Ganimet Vendresha. Ganimeti po. Dhe Zojca Haxha. Ka qenë Merolani Thersa e cila ngeli andeja. Ndërsa ndërmeshku ka qenë Petir Vorsi, Agronalia, Gjemil Simitgjiu, dhe në dy vite më pas, në shkollën e Leningradit, ka qenë Miltiad Papa, ka qenë Luan Shtino, ka qenë edhe Sadik Batko dhe Mjallaj Stoja. Pastaj vite më tej, kanë qenë në Baku, të Azerbajxanit, që dhe ajo shkollë ruse me shumë tradita, ka qenë Besim Azexhiu, Ajdar Shtuni dhe Pëllum Magalliu. Pionerët avant të baletit në Shqipëri. Por që këto vunë themelet e shkollës baletit, dhe nëse shkolla ka funksionuar, banush, do të them vetë një element. Lutem. Se sa rigoroz dhe sa skrupuloz ka qenë kjo elit e koreografisë shqiptare, që kur kemi hyrë neve si pedagogë, po përmend Ajdar Shtunin, Pëllum Magalliun dhe Llaqin Akon. Po. Kemi ndejt 2 vjet asistent. 2 vjet asistent. Pavarësisht se në sallat e baletit ku punonin neve në Teatrin e Operës, po këta pedagog drejtues në shkollën e baletit, po këta kishin pedagog që drejtonin klasat e mësimit të baletit, të baletit në institucion. Megjithatë, vetëm kur u krijua bindja e plot, që neve mund të ishim, si më thënë, të pambarë, vetë atëherë neve në u dhëmë. Ndërsa sot, për shemull, thuhet, më falë, e një filanin, po, thonë, rekomandit që i këtë se është ime dhe bën atë punë. Ka qenë selekcionimi më i fortë atë. Pedagog që ka rase jo të pakta, që rrinë me paketën në tavolinë, duke i rënë paketës me gishtë, e duke drejtuar fëmijët në mënyrë shumë arbitrare. Është fyese për profesionin. Edhe një gjë tjetër, pasi kalojmë te galeria e Mirfillit. Trupa e baletit ka qenë gjithmonë shumë e lidhur me ansamblin e këngëve të vallë, me pjesën e valltarëve popullor. Tani merrni dhe jepni me njëri tjetrin, si ka qenë kjo simbioza midis jo. Tyre? Apo dy gjëra të ndara dhe jo, kanë qenë të ndara. Ajo çfarë ka bashkuar afërsia gjeografike, ta quajmë kështu, sepse sallat kanë qenë shumë afër me njëra tjetrën. Kemi qenë, si më thënë, brenda të së njëjtës çati, por që duhet të them këtë, që kur është vend baleti Halilja Iria, dhe prapara madhore, kombëtare, shqiptare, që vazhdon jeton edhe sot të kësaj dite, pavarësisht se nuk është në repertorin aktiv të Teatrit të Operës, por që mbase, kjo është temë tjetër që mbase mund ta citojmë më vonë, Panajot Kanaçi, mori, me qenë se baza e leksikut koreografik, këndon të baletit, Halilja dhe Iria, ishte një harmonizim i lëvizjes populore, këndon me lëvizjen klasike, Panajot Kanaçi, duke qenë njohës shumë i mirë i leksikut koreografik popullor, i traditës popullore shqiptare, mori balerin valtar, të quajmë që nga Besim Zekthi, Lefë Mullisi, Enver Birko e me radhë, i prurin në salë baletit, që ato demonstronin, bëni dhe i harmonizoshin. A, pra bërige, si për thonë që bëj, kthej studio baletit në një laborator artistik. Këtëm në mënyrë shumë profesional. Qa e më një the, po nëjët Kanaçi? Po. Ka qenë një mjeshtër në kuptimin e plot artistik të fjales. Galeri me Llaqin Akon, dashur miq. Jemi në ansamblin e këngëve të vallë popullore dhe në
trupën e baletit, po më sakt neveri i lidhim të dyja gjërat, po janë shumë të ndara. Jemi ke shkolla e mirëfitë e baletit shqiptar, siç ta profesor Llaçi, influenca ruse ekziston, po ne arritëm në atë kohë kishim një balet profesionist që ne kishte Bota Zili. Një falënderim shkon për Lazer Way, partnerin ton, 20 vjet eksperiencë në mbjedhjen e flokëve, kështu që ju e dini, mos ju ndani, kush ka halle. Çuna të ri, një dhe e gjysmë të ri, një dhe e çik më të mëshuar, një takim me doktorët atje dhe e zgjidhni me cilësi bashkohore këtë hall të madh. Kështu që mund të ndryshojmë në këtë aspekt. Profesor, nisim direkt galerinë dhe në galeri bëjmë edhe një njofim dhe personazhin. Patjetër. Profesor Llaçin përpos baletit, dhe aty do kthehemi. Po çik nga origjina, çik nga prindrit, gjyshrit. Këtu kemi një foto që do të ish na shpjegoj çfarë është kjo foto. Tu, mase nuk e sot, këtu jam 10 vjeç. 10 vjeç. Unë kam pasur gjithmonë një zhvillim të avancuar fizik në raport me moshën. Edhe këtu ne sapo jemi kthyer nga Tropoja, ku i mat ushtarak. Vetëm disa vite në Tropoj, në Kolgecaj. Kolgecaj Tropojës. Po, kemi qenë babai ishte ushtarak. Po, kemi qenë në shtëpinë një hoxhe, vetëm për një arsye sepse ishte vetëm në shtëpi që kishte llamb me vajgurin, ndërsa shtëpitë e tjera ishin me bishtuk. Jo. Po, ishte shumë prapambetje dhe shumë fetar. Dhe imat, dhe më prind të min, ndruan e emrat për të mos fyrë ndjenjat fetare të... Po të babai nga Nasi u konverton në Nazif, ndërsa mamaj jemi nga Kristina në Fanë, edhe me këtë po. Edhe këtu neve sa për jemi këthyrë nga Tropoja atëherë, dhe jemi vendosur në fillim në rrugën e Durrësit, dhe më pas në Pallatet Shalvare. Në Pallatet Shalvare duhet të theksoj dy episode, spari sepse neve fëmijët e ish ushtarakve, shkonim në kurset e vallëzimit, teatrit, të muzikës, të... Pallatit Pionerve? Në, jo në Pallatit Pionerve, në shpinë oficerve, që ishte diku kërru ka vajzë, ku ka qenë më vonë lidhe shqimtarve dhe artizve Shqipërisë. Unë aty në fillimisht kam qenë në rrëth të teatrit, vim për më oqen shumë shpejt nga që duke pas një akcent shumë të theksuar veri orë, nuk artikuloj fjala për të kuptuar të ka shumë, dhe më mëri a i pedagogu i valës, këtë më bledë mbaj mund të sumër të ishe sot, më tha do të ishë në balet, më tha më... Kush ishtë, të kujtojt e emri i pedagogu? Po, pa tjetë më kujtojt, ishe vlaj i të madhit vetë i Vorpsi, Med Vorpsi. Med Vorpsi. Po, Med Vorpsi. Gjeron Spurët dhe tjenë ta. Edhe po. Edhe më dha një lëvizje karakteristike të Zverkjanëgjë, me një sison të mbe pa dhe bëre milkun dhe kratë djathës, dhe po një të gjithë dhe majtës, edhe më bajtë aty. Po një herë një avi ishe shumë pak. Po. Mi po shpia ku kam pasur në Shalvare, kishte poshtë, dhe më shumë pranë, kishte fushën e Zezë. Fushë e Zezë, e Shalvareve, është një fushë që ka një historik shumë të madhë, dhe për futbolin shqiptar. Sepse, para se të arri aty, do të them që neve gjithë fëmijët e lagjes, lapt që na thoshin neve, me pamëshi në neve që ishim në pallat, i thonin lapt. Na thoshin to Tiranësit, i thonin lap. Na thoshin neve lap. Se skuadra e lapëve, pamëshi ne këtu kishim Lushqar, Korçar, Shkodran, Shishi Tiranësi çdo gjë që ardhur. Çdo gjë që është që unë lapë, po. Po, lapi ishin po po. Po dhe Tiranësit, edhe luani. Po dhe njëri tjetrit. Ndeshje bëshim, baltoseshim, nëzishim nga qëmyri, etje, etje. Mi po qëlloj që një kohë, aty e rrdi të bëj ndeshje servitore, skuadra e futbolit e Partizanit. A ishe i gjë e jashtë zakonshme. Fushë ishe rrëthuar me kështu garthë rrjetë telesh. Rrjetë telesh, po. Kodën gjithë të tjerët kishe shumë vëzhgus nga jashtë. Kështë e ne kishëm të drejtë, me qenë se Fred Simoni ishë volejbolisti kombëtarës të Tiranës, kishte tjemën italiane dhe ne kishte bërë bluza, po të në sportiv, dhe më kishim, si më thënë, një loj uniformi që në adha të drejtë në qytetaris të futeshin brëdha. Unë vetë ka pasluj të portier. Futbol portier? Portier, po kam qenë portier me iniciativë, kam qenë me intuit, kam qenë vëzhgus, e ndihja topin, kam qenë guxishëm dhe mbi të gjitha kisha një loj interesi të triqja vëmëndin e të tjerve. Dhe që loj që në një rast, kur më thot nga gjitha ato ish futbolist dhej, që nuk haroj i madhi edhe i pari është Lora Borici.
ishte aty prezent? Po, më ka përkthyer flokët. Besim Fagu, 2000 qëtë ndjeni dhe Papadopulli. Skilja, si që i thoshin atëherë Refik Resmis. Kupton, ku shëri, lumëron gjithë me radhë. Kupton, edhe ndjetim topat, i pasonim, i bënim e tjerë tjerë, por në një rast, më thotë, Lora thotë, që nërë ke porta, edhe unë të lëmë ke porta. Kupton, dhe aji mori topin, dhe vendosë për balë, një vuri kamën bje top, e filloj të rrëtullim e shkut, edhe unë gjithë shuje vesh duke ndjekur rrugë të topit. Edhe frisja me angth, se ku do jidhesha, si do e kapsha dhe qëfar dërtorkitësh dhe mersha. Mi përqëlloj që në një moment, këtë një gjithë ambienti, këtë një shtimë një qeshë shumë e madhe, edhe unë s'kuptova fare, sepse Lorë, përkulli kam nga mrapa, pa marë vrullë fare, e aveshi topit, po jo me trim, por me qyqë, si shto që në dhe. Edhe topin, mjesë kanë dhe, këndojë mrapa, gollë. Unë djeva, jo i tërpërur, për i pashtruar. Me gjithë, to me dorë, më thote, mos e le futbolin. Me gjithë në futbolin e lasë. E le futbolin. Dhe shkove drejt baletit? Po, shkove drejt baletit. Po, pare se shkove ke baletit, do të themi që ajo rruga e jonë, për shkurit e Kristoforit, ku bëra filloren, nga një anë shkonim këte nga ishë, nga mrapa posës, ku ishte shtypë shkronje Gutenberg. Por, shpesh unë i bia nga krau tjetër, kur kalonja dyqanën e Kosit Abedinit, kalonja familjen Leli, kja aty vetë muzikë dëgjohi nga mjesit Dreka dhe Darka, për balë ishe Fred Simoni, takë volejbolist i Dinamos, dhe i komtarës ishë buri i këngëtarët Vilet Simoni. Pak më te ishe Sotir Qiriaki, që unë i zysh Aleksandrës, maratonist i famshëm. Vazhdo një rrugën këtej për të shku për shkollë, ndeshe me shpinë e Jani Rambës, i ishë futbolistit dhe portierit të Dinamos. Më te ishte shpije e Lajdes, motra e Beach Ballerinës, ose e Bytyqit. Dhe më te ishën vlezit Mema, ishte Osmani, ishte Aliu, sepse Sule ishte ende i vogël. Gjitë Tiranat. Për të mos thënë, që ishin dy atletë jashtë zakonshëm, pashë Naraqi ishte sprintier dhe Vicenç dhe Stefan Kacajeli. Edhe ka qenë shumë unikale se si ishte mundur që një vënd kaq i mbledhur, kaq i vogël, kishte kaq figure që luajti një rol pothuajse qendror në zhvillimin e sportit dhe të fizikulturës në Shqipëri. Dhe kjo ndikoi shumë në formimin tim. Kupton për ndjenjat e më vështirë, sikur se thashë që nuk arrita të bësha, thjesht vetëm nga një top që më hyri me së këmë bërë. Sa fëmijë ishit, sa fëmijë jeni jashtë? Kështë një, është një tipar, një rrethan tjetër. Mua, jema më ka vdekur shumë shpejt, ka vdekur 33 vjeqe, në një smundje e keqe. Ima ato detyrua, në la 5 fëmijë, ima ato detyrua të martoj, marë një grua që repruri një fëmijë vete, bëri dhe dy tjerë, u bëmë, si me thënë, tre barqe të fëmijë. Jemi rritur me vëshështi, por në ndekat ndikuar për mirë, sepse ditëm të avlerësojmë jetën edhe të zemë diska disi vënd një jetë. Kjo foto këtu... Që cilës kohë për këtë kjo? Dukem godxaj i mafë, por nuk jam më shumë se 13 vjeqë. 13 vjeqë? Ja, nuk jam më shumë. Sepse thash jam zhvillu shumë shpejtë fizikisht. Neve në atë kohë në vindë të gazeta poshtë derës. Edhe shikojnë faqen 4, kur zakonisht kishe njoftime për festa, brigadash, qetash, partizane, njën tjetër. Kur shof aty njoftim për konkurs, për shkollën e koreografike, pranë Institutit Akademi të Teatrit të Operës dhe Baletit. Edhe unë s'ja kishe i deshë dhe më thonë koreografi. Por diçka pyta, bërë, akumëtan dhe lidhë me baletin. Dhe në mënyrë intuitive, pa absolutisht asë një loj që në gjithje orientimit fare, kam arë rrugën, ma dje mbaj mëndë që kam lërë mirë këmët, këtën sepse e fusha e zezë, në kështën sa njollat të zezët. Edhe kur kam hyrë ke dera Teatrit të Operës, dera e rëndë, që jam futur ke i saloni madhë, koridori madhë, kam para të mërmeri në erë, kam gritë kokën pashta dhe balkonit e brëndësve, të vani lartë me atë ndryqimin
Thash lla që ke ardhur gabim këtu, thash se shkon për ty, sepse te kun isha fushë e zez. Ishte topi. Mi po më orientuan, bënë, më qunë lartë në 4 drejtë, kështë sala baletit. Në 4 drejtë, me thëmë drejtën, kam gelu shumë pa frymë. Sepse më ndesha me dy njerës, që nuk e di, më duke si dy e njëjë. Cilët janë? Unë më vonë, kam... Por kam... A ishe i... Këto ishin pedagogët e mi të arshëm. Ishe Ganimet Vendresha dhe Gjemilësimi. Sa po kishin ardhë? Për mund kishin ai vitë, kishin ardhë nga mosa. Flisin rusisht, ishin të qeshur, po them, kur them fjallën si e njëj, nuk kam absolutisht asnjë lloj teprie. Kuptoj, kuptoj, shumë mirë kuptoj. Megjithatë, kota më bën testim njërin tjetrin kështu dhe më thanë që do të njoftojmë, më njoftuan pas një muaji, kupton, më thanë të drejtën që unë vazhdoj shkollën. Dhe ajo shkollë në ato vite kur kemi studiuar neve, them studiuar, pavarësisht se neve s'kishim as banga në ato kohë, sepse neve për shembull e bënim vërtet kulturën e përgjithshme në sallët e baletit, kur pedagogët tanë sakrifikonin nga orët e tyre për të dhënë përvojën e tyre, një ori dhe diturinë e tyre, pasionin e tyre, ndërsa kulturën e përgjithshme e bënim në liceun artistik që ishte në rrugën e Kavajës. E kuptova. Në ato, kodon me kemi qenë me shok të mirë dhe të njohur në fushën e artit sot e kësaj dite. Por që në fund fundit neve në atë periudhë me punën që kemi bërë, unë kam bindje dhe e them, kemi bindje për neve, nuk kemi qenë produkt i një talenti të trashëguar genetikisht, se sa produkt i një pune, një vullneti, një këmgullje, një pasioni, një dashurie shumë të madhe për artin, që në zhvendose një, nga një standart, këtën një ullët, jërët, shumë jërët, shumë i kaluar në kohë, këtën, ku kisha të gjurën të gjojën, Chopin, Mozart, Pa, i shire. Ose të shkoj të ndjek koncertet recitalit çdo të shtun, në loxha lart, këtën që kisha projektorit elektrikisht e mbi kokë, këtën dhe shifësha unë këtën numër koreografik baleti, këtën të jash zakonshëm, të jash zakonshëm nga pikërisht nga këto pedagog tanë, që u bën njësh, po të më u bëm ne njësh me idealet e tyre personale. Kur ishe, kur arritet ishe paka shumë solisti i parë, i baletit, qarë nërë qa vitesh? Kaluan shumë ujra. Sepse, thash, përsa ko ishin këta gjallë, këta nuk lëshonin pej, pavashisht se qëfar thuhej, kënë që nuk lëshojnë vëndet ata, që kënë se mund do sot në politikë. Ja, nuk ka qëmë kjo. Ka qëmë anë atjetër, që ata duhet ishin të bindur, që ishe të arritojnë. Që kur të dërzojt stafeta, që e cila nuk u do zhvuo kështu, këtëm po, si me thonë, e hezëm jërë kra për kra, pas taj vazhdo për më tej. Këtëm të bëj me dignitet, të mësë bëj në mënyrë kështu rutinore. Cila ka qënë nga këto baletet e mlaja shqiptare ku ju keni që protagonist përësor? Unë u bëra protagonist tek Halili Hajria. Këtu përshëm kjo është një valë arabe, kjo është një balerinë rumune, a i në kratim është Hijati i Ledion Agaliut, është figurë shumë e një ofër. I Ledionit tonë, si quhet? Po, si quhet? Pullum Agaliut, është në Baku, është... Bletë desha të rejtë që i këvëmëndjen, sepse ja vlenë, në kumëtjën e gjërë të fjallës, sepse neve për shumë figurët të ashtu qujtë, do të në i amplifikojmë, ndërsa ka figurat tjera që janë shumë do me thënëse për kulturën shqiptare e i lemë totalisht në rësirë. Unë vetëm një gjë mund t'ju themë që Pullum Agaliu sot është një nga figurat qëndërore të koreografisë në Baku të Azerbajxanit. E cilë, po, ka titujt më të lartë të vlerësuar nga shteti i Azerbajxanit. Shumë e bërë. Është krijues në disa teatro të Europës, është përthuisi i shpis në teatrin e baletit të Prishtinës, nërsa këtu të këneve, njifet, në duhet a themi, si Hijati i Ledionit.
Ja, e mirë, e kuftoj që të thuash. Po nuk po kësaj edhe si kërcet, donjëherë edhe si shpëtojmë dot. Kjo është e vërtet. Do të thënë, neve njerëzit tanë që kanë një merit, çojnë zërin e Shqipërisë dhe janë në profesione aty ndonjëri lëm çiknares. Kjo na bie edhe në medias pak një lloj përgjësie lehtë. Po edhe si shpëton dot kësaj, do të thënë është çik. Kuptohet. Është kjo periudhë. Po dhe kjo foto është e njëjti, e njëjta. Është është e njëjta gjë. Unë këtu jam 17 vjeç. Sa e bukur kjo foto, sa e bukur. 17 vjeç. Si ka ecur pastaj paralel pak edhe jeta jote private profesor. Kur jeni njohur me zonjën se na intereson çka kjo pjesë edhe publikut. Kam qenë ushtar. Ushtrinë e kam bërë në estradën e ushtarit. Estrada e ushtarit atëherë ka qenë një institucion artistik i ushtrisë, por që konkuronte me shumë dinjitet profesional estradën e shtetit. Sepse në estradën e ushtarit në atë periudhë ka qenë Kosta de Vole, ka qenë Roland Trebicka, ka qenë Mërkur Bozgo, ka qenë Aleko Prodani, që të them të tjerë, pasta e emra të njërë, po jo të këti niveli. Unë me një kolegu im, Hajdar Shtuni, që sot është në Athinë, në Greqi, që merret me të njëjtin profesion. Si më thënë, ishim një lloj garniture, po pavarësisht se edhe ne fillum të integrohemi jo me skeqe, me kupletin, me mjën tjetër, që të gjenim vënd. Në atë periudu në nërmjet brigadeve kulturore që bëshin në atë kohë, e bërë një inkursion në lumin e Vlorës, aty e kam njohur, ishte periuda kur... Si që vetë zonja? Suzana. Suzana. Që periudu ishte? Ose sakt Zana. Zana, jo, që periudu ishte të ishte periuda? Periuda 65-66, pa qka se në qëse të përmënd humorin e Albit, do thë e që më duke zërë kam lindi mërtuar. Se lagjit, da shumish, por gjithë ju që nuk e dini është edhe babaj Albinakos, po kjo është një gjë që do vi pak aty. Në këte periud, onë kam një kujtim të mirë, që çuditërisht në vështirësitë që ka ushtria, pavarësisht se ne ishim pothuajse civil, kam bërë një rrugë në Kinë me një ansambël të shqyrtuar amator, pavarësisht se aty ishin totalisht profesionistë. E kuptoj. Kjo po them këtë fushë vokalit, ishte Mentor Xhebali, Avni Mula, Vaçezela, grupi madh i këtyre. Etj, etj, ndërsa fushë koreografisë ishte Panet Kanaçi, ky Agron Alia, Zeisha Haxha, Dedin Suri, isha unë, isha Ajda Shtuni, e tjerë. Kam një episod me Vaçen. Vaçezelen? Po, në atë periud në Kinë, që kemi kaluar, ja këtu është fotoja me Vaçen, kemi kaluar një periud gati 3 mujore, të jashtë zakonshme, këtën e kemi gjezdis Kinën, këtën me tren, me fjetore, me menzë brënda, dhe mbaj mëndë që kërë kemi qënë në kantonë, kisha rritur mali, pikunet ekstremës. Edhe kështë luar që aty ishte edhe vapori Vlora. Kemi shkuar grupë, po jo të gjithësër, ne ishim gati 150 veta, kemi shkuar bashkë me Vaçen dhe me drejtuesin e delegacionit, shkuar në vaporin Vlora, kemi kaluar manush një mërëmet të jashtë zakonshme. Me marinarë shqiptarë? Se, me marinarë shqiptarë. Është pirë raki, me qepë njoma, me djafë. Se këta i sindin me vete gjitha nga Shqipëria. Plus që guzhina ti e shumë dryshe, merë madhë për guzhina shqiptarë. Dhe Vaçja ka kënduar me kitarë, i hodhi mrapat gjitha ato këngë tradicionale kineze, këngë për partijine, për këte, për atë, të më në këndoj Vaçja. Doli Vaçja. Me zërën e vetë. Dhe aja që mu më ka ngellë në mëndje, më ka ngellë fakti, që të gjitha përjashtim ka një që të përlotur, dhe një nga ato të përlotur ka qenë dhe vetë Vaçja. Atje. Një kujtimi e rëzakonshme. Me Vaçen ke pasur mi si se Vaçen i takoj e pi edhe kafe, di unë këtu të kë... Po, kemi... Te atë në mëgjestit, teatropës. E pinim kafe sepse Vaçen kështë shumë afrë shpinë. Po. Dhe, unë nuk e di, po ne bëshën shumë humor, unë kam qenë njeri me humor, pa qka se mbi shtresat e viteve bëjnë të vetë. Por edhe më pëlqente humori Vaçes, edhe asaj pëlqente humori. Në një rast, nëse më lejo ta them, po vinte Vaçja, edhe sa po hyri poshtë të kafe, mi mgjes,
Edhe më thot më mërë laqit që i kam bërë vete sot. Po që i ke bërë thër vetes? Po sa më ngrita në bjesta, shkova tha në bajnë pas qyrta, pash vete në këshu, thëmë, mu duk vete e bukur, thëmë. Nuk i thash që po t'je bukur je, po vetë më thash, po e për gjëj. Tha kur dore, tha, donë të pjetri kafen, tha, pa po më shite këshu, i thash, qa ke? Tha, shtu ka rënë një nur sot. Mu kujtu pas qyra, fjale këti i nur, thash, më mos ndosha, jam vërte e bukur. Edhe nesë u veshë, u bëra, ku i bëra kafe në pjetë, dhe ika. Tek lulishe, e thati, ku pare se me artu, aty të storet, kur shofë dhe një ca quna, kur shofë dhe njerë, i thati, ku jo yllë, a, për që ka vërtet, thashtë, ta, po da, dhe më ngrefa në qikë. Tjetë, thati, ku jo misë, edhe më thati, op, edhe një shkallë me lartë. Edhe vazhdova, pa, se më thani, i farmë, një duke i njëruar. Kur dhe gjoj, tha nga mrabë, ku je o zhabë. Ha, ka pas humor, ka pas humor, baci. Po, që pyët, po që mu desh mërë e lakë, që mu desh, po i këthej një busqeshje, tha, e të kësa artha, po më atë në djesi, tha, këtu. Mësë që se apëmën, e që personajë, që personajë. Ta, ti në fakt, nga martesa me Suzana, keni dhe dy fëmijë. Po. Rrim pak i familja aktuale, Laqinakos. Kjo është Albana, vajzë ime, dhe ishtë Albi. I vogël. Po, kuptohet i vogël, se pa më shqy se këtu më kujton në Arba Hajdarin që tha e frikacak, se duke që si. Sa, ka një diferencë, 10 vjetë diferencë duke? Albi me motrën sa vjetë diferencë ka? Nja 5. A, 5 vjetë diferencë. Motra është në Amerikë, është qytetarë amerikane, ka një djallë, ka bashkëshortin parë njerë, ka një djallë që meret me arda i, me muzikë, pianistë, shkruar muzikë vetë, këndon vetë, ka një zëtë ngrotë me zëtarë, ka natyrë këshu baritoni, dhe është pasionatë, mi fjallë. Albana është piktore, ka punuar, ka hapër ekspozitat nërshme, dhe këto vite, si duket, ndjet dhe e lodhër me angazhimet shpis, dhe ka kaluar në fushën e pedagogjisë artistike, jep mësim, këndon për artet vizuale, këshu i qynë atë, për artet figurative. Apo shumirë. Me fjallë. E sukseshme. Këtu jemi këshu familjarisht, me... Po, këtu e veçanta në këtë familje qarë mu me interesën të afeksoj, ato mrapa janë gjithë punimet e vajzës që punon të në azirin e plegjve, që kishe karaktere tjerë zakonshme portretesh, ndërsa portreti im është më i vjetër se sa aji atyre mrapa që ishë nga 70 vjeqë, vetëm nga keqë ushqyria edhe nga strapacimin në punë. Ja, si duke më aty që jam 20-50 vjetë për para. Se i vogël Albi, edhe Albi, nese mirë, kingi aty, edhe duke që është familje. Po dhe Albi sa shumë king ke kjo foto. Mirë. Eshte e qudishë, pa në kjo se përshumë dhe për ti me bi, ka qenë e jema që ka qëmtuar dhuntin e saj për të futu në pikturë, sepse janë ndjenë të njërën, pa qka se piktura fillon me vizatimin, me element tjerë. Ndështë Albi ka fillur në mënyrë shumë fare të rastishme, sepse në smurë i shpesh nga gryke dhe thashtë për ta futurin në balet mësë përsohet. Dhe u forcua dhe përmërshirë se shkollë dhe bëri në kushte jo të mira, një periudhë jo të favorshme për të. Po më gjithë të dhajo i vleti për arsysë se po të në këmgulli, kërkoj nga vetë vetja dhe u bëj që është. Si është mardhënja me Albin? Albin e kemi mikë, shokë, kolegë, kemi... Dhe si e ke parë këtë në Big Brothers, me që është koha e Big Brotherit? Unë... Mardhënja me Albin është... është shumë fishtë, është shumë fishtë për ashtuysë, është mardhënja për një thmi. Pa tjetër. është mardhënja profesionale. Nuk diskutohet dhe kjo. është mardhënja qytetare. është mardhënja në fushën e krimtarisë, artistike. A i ka një respekt frikshëm përveç se idhullin e vetë gjitha korat, se këte e dimne. Dhe dhe ju, për Albin, jeni diçka e rëzakonshme. Për posë
raportit baba-fëmi? Në aspekt profesional jeni gjithçka për të. Por mua më pëlqen një gjë tek Albi, që aty tek Big Brotheri, Albi nuk arriti, si më thënë, të zhvishet nga gjithë mbishtresat që i ka vetë formati, kështu që unë isha këmgullës brënda vetës time, doja të gjeje mënyrën që Albi të dilte një orën parë, sepse duke njoftër Albi nga afer, nga brënda, por e dinja që a i vuante. Edhe ishe i tepërt, nuk ishte Albi. Nuk ishte Albi. Mi po nuk arriti, jo vetën të ishte vetë vetja, por nuk arriti absolutisht që të ngrinë nivelin e një lojtari, ta quajmë kështu, absolutisht ja. Dhe nëse a i sot e ndjek e bënë në mënyrë periodike dhe primet e tjera, por që është ndryshe, si kun se thotë edhe pohonë edhe vetë, është ndryshe të gjukosh nga jashtë, e ndryshe kur je brënda. Kur je brënda, je si një pusë, kur shiko vetëm ka qjellë sipër. Profesor, ju para pakosh është ndarë nga jeta një nga emrat e mëdhenj të artë, muzikës shqiptare, të teksteve, Jorgo Papigi, me cilin ju keni pasur shumë miqësi. Do doja nëpërmjet kësaj galerie të bënim edhe një lloj elegjie për të madhin Jorgo Papigi. Shiko, Jorgo ka për mua ka qenë mik shumë i mirë. Kemi qenë një herë, më ka qenë një mik. Kemi bërë aktivitete, më thonë, si brënda, edhe jashtë të vendit bashkë. Kemi fjetur një dhamë, kemi ngërë në një tavolinë, kemi shkëmbyrë shumë vëmendime. Përgjithsisht, kuptoheshim, bëheshim, kishim marrëdhënie shumë të sinqerta të ndërsjellta. Por në basë në rrasje konkret, mund të ja blente të citoja faktin që nuk të si e njofë njerëz, dhe për Jorgo ishe një kështë edhe humor. Pa tjetër. Ditëm këtë që... Humor të zakonëshëm ka pas. Njëri i madhë, po dhe humor shumë. Fitësha kote fundit, edhe për motive të mija të shëndetësore, i kështë ndërprerë, si më thënë, kontaktet, marrëdhëniet, ku pinim në i shpesh kafe bashkë me të edhe me Osmanin, Mullin. Dhe në një rasu, një 3-4 javë para se ajtë në rëndë e jetë, që folëm në telefon bashkë, e në thamë, duke tha jemi në fundë. Thash, po jo, më qërë në fundë. Thash, po më folë, thash për krimtarinë, mos më folë, thash për në tejë, për të do t'a litha dhe me krimtarinë, thash, po kështë ka të bëjë, thash, fundi me krimtarinë. I thash, po hënë, thash, ta të gjojë. Thash, po të them, thash, vetëm këto vargjët e fundit. Edhe kur t'i ki nga kjo botë dhe në dhe të futet tabuti, do t'dal ndo një dhe do t'thot iku dhe një mutë-muti. Ky është Jorgo Papigi. Për sotin të... Do më dhenë, kjo është të mamë hynke, do më dhenë edhe ke ditë dhe fundit tjetës në këtë loj... Kjo kishtë të bëndë edhe me një fakt tjetër, unë e thashë që brudhë të sekundë se... Nëse kjo të bëndë të vendohër, që neve duhet të regojme shumë kujdes për njerëzit kur i kemi pranë, kjo është shumë e vërtet. Bravo, sepse... Kjo është një leksion që ne nëzirin... Eshte te për të... Do më këto pishpandlëqet e tjerët e nuk ka ndo një vlerë, njeri duhet të respektuar sa tjetë gjallë, praj sa vlera ka, dhe unë them që njerës të brezit tim, mase këto në padasht luj tim ke Beluli, nuk e përjashtojas vetën time, kemi bërë diçka në këtë jetë, nuk kemi në nivelin e këtyre që bëjnë këta sot, por nëse në skenat të ndryshme të botës sot, ka njerës, këtën të këtë cilët neve kemi vënë ndorë. Pa tjetër. Këtën, kjo në bënd të ndjeje mirë, veçanërisht, kur vetë institucionet kujtojnë. Ndjeni mirë ju, ndjeni mirë dhe ne përkote, për punën të uaj. Unë mund të t'japë edhe një shembull. Lutem. Nuk e di pse, nuk është e tregom egoist, por që është një gjë që më ka vrarë nga brënda dhe nuk e di pse duhet t'a bëj publike. Kur bë përvjetori fundit të teatrit të operës para 2-3 vjetës, nuk e pirë kafe me një mikën time, Tinka Kurtin, më thot, laki së të pashë më rëmë, thot,
kuj, thash unë. Po në opera për burë, thash. Unë realisht s'kisha ftesë. Ti nga kishte ftesë. Unë që kam hyrë fëmi atje. Edhe kam dalë kështu si që jam sot. Thjesht mbase mbase dhe për hipokrizi ta quaj. Këtëm që një ftesë. Vizë, vishë, titër gjë. Kjo është pa kujdesi, mendojnë. Kjo është gjemë me dhe, bërmirë që e thua këtë, se kjo dhe, është se kjo është problem në gjithë sektorët. Se këte kemi ke futbolli, ne duhet t'i vlerësojmë, ta nxjerrim si leksion, se kjo është detyrë që na del ne, njerëzit tanë me cilët jemi rritur, cilët na kanë edukuar, Manush, na kanë, ne duhet t'i reflektojmë më ndryshe dhe kjo është mirënjohësja është shumë fyese. Nuk diskutohet që duhet të reflektojmë në këtë. Është shumë fyese. Kështu që unë në rastin konkret e vlerësoj që mbase ndonjë që na shef thotë, "Po, po, unë di të vdekur, po çka ka gjallë." Jo, ja, më ja. E kështu që me vure në relief. Profesor Llaçi, ne të falenderojmë se dhe ti ke humor, dhe ti je njëri me humor, ne të njojmë. Falenderojmë gjithë e kohën që erdhe tek ne. Realisht ti e di që dyrë tek ti institucionit janë gjithmonë të hapura. Por ju dhe gjithë plejadën e personaliteteve si ju, të urojmë shëndet, të urojmë që na Albi të sidhi një Nietzsche që të vazhdoj saga e balerinëve brenda familjes, ose mbesë, pa tjetër, dhe shëndet plot. Falenderime shka në jime. Ishte Llaçi Nako, dashur miq. Një nga pionerët e baletit shqiptar sot në galeri pak ndryshe. Publicitet pas pak dhe qëndroni gjithmonë të tillë. Zonja zotri, ja ku jemi, ekipi rrëndit katëror, është rikëtyrë dhe Milaim Zega, mi mbrova Milaim. Drama, mirëse u gjej, pas një rikëtimin nga Kosova. Si na gjete? Po, me mori malli thash hajt ta thej qafën të visët që shën nga afër. Ka diçka. Dëgjoj ti. Ka diçka ky shkar në Tiranë. Ti tani takohesh jashtë kësaj studio me Fred Cakon. Dhe në më shumë se një rast na kanë ardhur informacione. Çfarë diskutoni ju të dy kur jeni pa ne në takimet tuaja? Dëgjoj me Fredin vetëm kacafytemi, po dorën në zemër unë e gjithë shokët e mi edhe albatrosin edhe me te kacafytem. Kështu që posu ka ca fyta me njerëz, nuk jam shok dhe mik. Njerë duhet të rrahemi, pas taj të bëmi shok. E, hajda, ju. Po isha në për Evropë dhe me të vërtet, po të them, pa laj ka, shumë me shikojnë rrethin 4 orë dhe më ka ordinati, pse nuk shikojnë zonën 0 ma shumë se rrethin 4 orë. Zona 0 është rritur që kur ka arti dhe e shojnë shumë njerëz dhe është një super program, kështu që me të vërtet i bëjmë një qik reklam pozitive, sepse është një program shumë i drejtuar në mënyrë spektakolare, keni çdo të thënë në orën 8:39, kur fillon 9 paçarek, më duket? 20:30. 20:30, tek po, Top News-i e bën Milaimi, po ka një ngrohtësia i program, kështu që shihni që nesër ju që se keni ndjekur, e keni edhe në YouTube dhe kudo pastaj. Nga gjysmë i çmendurim Milaim Zeka. Por gjysmë i çmendurim Milaim Zeka. Te ta keni të garantuar, do thotë kam qenë në Prag, Dresden, Berlin, Hanover, Hamburg, të gjithë shteta si të Shqipërisë dhe të Kosovës e shikojnë pa fund rrethin 4 orë. Hajde, përgëzojmë dhe urojmë që të gjithë. Mua, në fakt, një keshe ime speciale dhe më mungon mënyra se si Milaimi vënë në reklamën e firmës e atyre apartamenteve me 12.000 euro. Hajde ta nisim me apartamentet me 12.000 euro. Dëgjo, e para, kjo, që kam thonë fillim pak me shako, po s'ka qenë me shako, na ka lecu gjithë neve që dojmë investu edhe në familje, por edhe mjë bli apartamente dashnoreve, sepse 60.000 euro, po, në regull, okay, po, ti albatrosi s'keni dashnore dhe cako, po ja që une për shembul që kam, 60.000 euro janë bajag i pak në krasi me makinat shtrejta që ju blej 100.000 euro si blej dimane për shembul. Nese, kjo është pjesa e... Umore. Është Milaimi kjo. Nuk ka konspiracioni fejë. Jemi ke sot jemi ke vilat ABA, kështu që ma lexo me vëmendje atë. Vila ABA që është 3 katëshe dhe me bravo. Super çmim. A bravo. Me super çmim, vetëm për 60.000 euro dhe pjesa tjetër me keste. Dhe rezervoni tani duke kontaktuar pa. Në numrin e telefonit 068 40 49 444, që të kuptoni se çfarë përfitime keni në këtë ofertë. Milaj, mirë se erdhe dhe na kompletove pjesën e 24 orë. Çfarë aktualiteti kemi? Bled Mane, Albatros dhe Fred Cako?
Së pari është projekt ligji që qeveria ka hedhur dhe në tregun e parlamentarizmit, po edhe në tregun mediatik. Kërkon të Komisionin e posaçëm parlamentar për dezinformimin. Atë kemi temë, atë kemi temë të veçantë për diskutim, por ti e ka bëdhësi aktualitet. Kërkon që Thelbi të di burimet financiare të mjaft portaleve që janë hapur ose si specialist i portaleve të tregoj që këtu çdo 3 javë hapen 10 portale. Dhe ndoshta mos erdhi koha që ta dim si financohen, nga kush drejtohen. Është një komision për portale, po më thua? S'është po. Se sigurisht reduktove shumë apo? Jo, e thash në terma më populiste. Mm-hmm. Pra, qeveria kërkon të di se kush i financon këto portale. Shumë herë nga të cilat janë prodhuar lajme fake, lajme jo të vërteta dhe disinformuese. Por në të vërtet, kjo ja vlen të diskutojnë rreth 4 orë dhe para se të nisë ai debati ynë i zjarrt, do desha të them që ne kemi gati 5 vjet dhe jemi pararoje lajmeve për të komentuara dhe të debatuara në një mënyrë që jo të dëmshme, apo jo. Ne jemi këtu për të treguar njerëzve që ka hapësira edhe për konspiracione, por ka hapësira edhe për kundërshtime. Pra ne nuk jemi këtu për hapi paniku, nuk jemi këtu si një tavolin ku nuk e dim kush na financon ose kush qëndron brapa nesh. Ne jemi këtu për të treguar që jemi kështu real, të vërtet e transparent, që nga Fred Sako e deri tek Milaimi, duke përfshirë dhe Albatrosin e mua. Sa the diçka që nuk e di sa qëndron, që është një komision i hapur për portalet. Tregon që qeveria ka frikë nga portalet dhe po e bën këtë gjë se portalet janë në pjesë më të demaskuese ndaj korrupsioneve. Thell është edhe një lloj frike nga portalet, nga lajmet, nga. Atëherë kemi hyr ndoshta pa aktualitet ke tema e ditës. Komisioni posaçëm parlamentar për dezinformimin ndodhi këtë javë dhe rreth 4 orë ka shumë për të thënë për këtë. Albatros. Thelbi i kësaj gjë dhe është ndërkombëtar, është i nisëm edhe vende tjera kjo apo vetëm këtu? Para se të shkoj aty, ja dy gjëra të aktualitetit që duhet thënë, jam shumë i lumtur onaj si shqiptar në radhë të parë. Edhe kjo është një lajm i mirë për gjithë shqiptarët kudo që jetojnë. Edhe mund mendoj që ata që nuk i duan shqiptarët nuk ndihen mirë me këtë lajm, me faktin që shteti shqiptar më në fund është orientuar që të investojë fuqishëm në sektorin e mbrojtjes dhe të sigurisë. Kryeministri Rama prezantoi vizionin asaj që quhet Shqipëria 2030, në sektorin e mbrojtjes deri në vitin 2030, revitalizimi i plotë i industrisë ushtarake, që Shqipëria madje edhe të eksportojë armë dhe municione made in Albania, që është një gjë e jashtëzakonshme, që të rritet, ministri Peleshi tha ne kemi arritur 2% dhe duhet të vazhdojmë që të sofistikojmë, të avancojmë kapacitetin mbrojtje të Shqipërisë. Është shumë e rëndësishme do të thotë që Shqipëria ta marrë seriozisht çështjen e fushën e mbrojtjes dhe sigurisë. Kjo nuk është siguri vetëm për Shqipërinë, është siguri për gjithë shqiptarët, sidomos për shqiptarët që jetojnë jashtë territorit të Shqipërisë. Shqiptarët që jetojnë jashtë territorit të Shqipërisë e gjithmonë e thonë, nëse Shqipëria është e fortë, ne jemi të fortë. Edhe është një lidhje ekzistenciale, mund të them një simbiozë shumë e fuqishme, por krijohet një vedije që i ka munguar popullit shqiptar në 30 vitet të fundit dhe kjo është jashtëzakonshme. Fëqinjet tanë do ta trajtojnë si konspiracion, po kjo nuk është konspiracion, kjo është faktikisht nevojë që edhe shqiptarët të këndelen dhe të jenë më në fund fuqishëm edhe në këtë fushë. Që çështja e komisionit, për atë sa kam kuptuar unë, ky dhe sa kam lexuar në atë propozimin që ka shkuar në parlament, është një propozim dy faqe të ca. Aty nuk është fjala vetëm të mediat, aty flitet përgjithsi për ndikimet e huaja malinje, edhe për ndikimet e huaja në disa fusha, përfshi dezinformimin, do të dezinformimin nuk bëhet vetëm nëpërmjet medjave, bëhet edhe nëpërmjet platformave të tjera, ndikimi në ekonomi, do të thënë parate e dyshimta cilët futet me qëllime subverzive, cilët futen në ekonomi, cilat futen në biznese, cilat futen në organizata jo fitimprurse, me idenë që nëpërmjet tyre pastaj të arrijen qëllime të ndryshme, pastaj ndikimi në parti politike me idenë që të krijohen favore, situata, shantazhe nga më të ndryshmet, aty përmenden edhe këto gjëra, në organizata jo fitimprurse, gjithçka që mundet të ndikojnë në
minimin nga brendat të orientimit strategjik të Republikës Shqipërisë në raport me BE-n edhe me NATO-n që janë orientime strategjike që i përkrahet gjithë spektrin. Qartë. Po pse tani kjo? Pse tani, sepse kjo do të bëhet këtë ta mbaroj pyetjen do bëjmë plot. Ne, domethënë, nuk u ngrit ky komision edhe para disa vitesh kur problemi i influencës së gjërave terroriste ishte më i dukshëm se u ngrit ky komision. Pse pikërisht tani? Sepse është çështje globale, kjo nuk ka të bëjë, domethënë Shqipëria luan rolin këtu të ushtarit të mirë, sado që është ushtar i vogël. Aha. Kjo është një problem që është ngrit kudo botën perëndimore. Në Gjermani para disa kohësh dolën disa ministra folën, është problem i madh. Në është trajtuar në nivel të Bashkimit Evropian disa herë. Tash, me atë sa kuptoj unë, pse është mirë që është bërë në nivel parlamentit, sepse Shqipëria nuk ka kornizë ligjore të duhur për këtë punë. Njëherë duhet të bëhet një skanim i gjendjes për të parë ku jemi, si jemi, tek jemi, pastaj të vendoset çka duhet bëhet, nëse duhet të bëhet, sepse ne mos të supozojmë, mund të ndodhë që ky komision mund të vinë në përfundimin që situata nuk është alarmante dhe nuk ka nevojë për ndërhyrje të thella. Doan për ndërhyrje, doan ndërhyrje të vogla. Por është një gjë që duhet të thënë, që është divizioni departamenti 5, që quhet, edhe që merret i departamenti 5 i FSB-s, FSB-s ruste, pastaj departamente të tjera të shërbimeve të vendeve jo fjofqinje, investojnë me të madhe në atë që në kohën e komunizmit e kanë quajtur agitprop, agitacion dhe propagandë. Tani është dezinformim. Tash po quhet dezinformim. Apo informacion mali, se bëri përshtypje. Edhe ofso ndikime malinje, domethënë që janë të që me idenë që të krijohet një frymë e re, që të ndryshohet orientimi politik i shteteve të caktuara në këtë rast edhe i Shqipërisë. Atëre, Cako, para se të flasi Cako, ti informoj çik publikun e gjerë se për çfarë bëhet fjalë, ata që ndjekin në rrethin gatror po jo politikën. Javën e kaluar ngrihet në Parlamentin Shqiptar që quhet Komisioni i Posaçëm Parlamentar për Dezinformimin. Për ndikimet e huaja, përfshirë edhe dezinformimin. Kjo është titulli i saktë i këtij komisioni në kuadër të kësaj lëvizje të Parlamentit Shqiptar rreth i gatror bën diskutimin e kësaj teme Cako. Më fal, një sekond, thell, qeveria pretendon që shpërndajnë lajme fake të pa vërteta, kemi rastin e një qytetë Maqedoni, dhe këto lajme sponsorizohen nga fqinjit tanë, ose në thojza nga armiqë tanë, dhe shigjeta drejtojnë nga Rusia. Pra, Rusia shpërndan disinformimin, dhe këto ndikojnë qoftë në fushata elektorale, qoftë në marveshe, qoftë në politikën e jashme, edhe po të brëndshme. Por thell, qeveria, unë mendoj si specialist i medias dhe komunikimit, kamerakun e ushtrive digitale. Dhe më konkretisht, për shembull, Kosova, Albini është akuzuar dhe nga institucione bashkimit Europian, që ka në dorë një ushtri të digitale, e të cilat sulmojnë kundështarët e qeverisë së Kurdit. Por po ndjen vini për Rusti? Por edhe në Shqipëri, jo, thell, çfarë duan? Por edhe në Shqipëri, çdo politikan i fortë, çdo kryeminist, çdo kryetar bashkie, çdo kryetar opozite, ka një portale që shërbej qeverisë. Dhe këtu politika ka ushtritë e saj digjitale dhe mendoj që përsëri qeveria është e nxituar në këtë nismë ligjore, sepse do t'i bjerë bumerang në fytyrën e vet. Mos harojmë që këtu politikanë të fortë shpenzojnë para të madhe për portale të veçanta, për media dhe përgjithësi. Ora, më mërqetëson që ose vendos qeveria kush portal thot vërtetën dhe kush jo. Qeveria pretendon do gjej para. Sepse pastaj para një bësh mallt mendoj që qeveria këtu është çliruar nga emocionet dhe nga interesi vetë. Do ta lexojmë, do ta lexojmë aty çfarë kërkesa. Në kërkesë ndodh parë i referohet asaj që ka quhen bot. Janë algoritmat, sidomos nga inteligjenca artificiale. Jo, po për të faktin që është ndërkombëtare si historike, që s'është vetëm Shqipëri. Edhe më spaku merret me mediat. Domthonë mediat janë të fundit aty. E kuptova. Mediat janë të fundit. Madje te mediat thuhet, thuhet te mediat thuhet do të ftohen për pasus të mediave tradicionale për bashkëbisedim. Qartësim, okay. Për bashkëbisedim. Nuk thuhet që do të merren, që të ftohen të merren pyetje. Është qartë. Domthonë është një gjuhë shumë e kujdesshme. Themin fillimin. Cako, çfarë është kjo tani, kjo lëvizje sipas teje? Tash në qoftë se ka një akt më të turpshëm që ka ndodhur në Shqipëri këto 32 vjet në drejtim të goditjes së fjalës dhe të mendimit të lirë, është ky akt që po nënshkruajnë këta eunukët e politikës shqiptare, këta jesmenët e politikës shqiptare, që duan të godasin të drejtën dhe lirin e fjalës dhe të shprehjes mendimit për çështje të ndryshme.
të cilat janë të garantuara nga kushtetuta. Çdo njeri ka të drejtë të thotë mendimin e vet. Në qoftë se dikush ka thënë dikur ose thotë diku publikisht një gënjeshtër, ekzistojnë gjykatat dhe pala e dëmtuar ka drejtë edhe në gjykatë dhe ka funksionuar ligji normalisht për këtë çështje. Në qoftë se unë them një mendim ose një ide që nuk shkon me idenë politikës në Shqipëri ose të establishmentit që udhëheq këta botëror perëndimor, ata në këtë mënyrë të ndëshkojnë. Na futën në perëndim në vitet, u futëm në perëndim në vitet 90 me idenë e duam Shqipërinë si gjithë Evropa dhe një nga virtytet më të mëdha që kishte Evropa ishte e drejta e fjalës së lirë, e shprehjes së fjalës së lirë të ideve. Por na ndodhi si edhe në këto domë një mil në Kavanos, të cilët janë mbushën plot me ushqime dhe miu filloi të ante nga sipër dhe po ndiheshe mirë dhe i ngopur. Edhe duke ngrënë ushqimin vajtin në fund të Kavanosit derisa ngeli aty në fund të Kavanosit dhe tash i pret që t'jedhin ushqime. Kjo i ndodhi popullit me këtë ligj që do bëj. Që do bëjnë këta. Ka thirrur dhe një James Rubin nga Shtetet e Bashkuara. Do me thënë, këta talent sovranitetin fare atyre. Çdo gjë le të na qeverisin ndërkombëtar. Pra të bëhemi një shtet i ndërkombëtarve. Mos ketë fare politikanë në këtu dhe për çdo gjë të na vendosin të tjerët se çfarë do themi dhe se si do mendojmë. Duke pasur pozicion politikan në Gjunes dhe ishte keq na drejtoni. Shiko, ai thotë që ka portale thotë që janë pro Rusisë ose kështu. Po çka ka më le të ketë? Çka ka më le të ketë? Unë e para një konstatova. Çka ka më, çka ka? Në botë qarkullojnë shumë rryma, shumë ide, shumë politika, shumë mendime. Dikush mendon që ka simpati, ja dha mbaroj, të ndërtrejo, ja dha mbaroj, ja dha mbaroj. Ty do dhëm kryesensor, kur të bëhet ajë komision, do dhëm kryesensor ati. Ti ndryshove pak që është në sëpse kur e në momenti, kur e ngritë zërë i monë mitin, nuk të lo me folë. Ta shi më lerë mua se folë dyerë. O folë qetë, mos moj mitin, cako, mos moj mitin, cako. Unë po plakë shumë e qëtë. Jo, jo, se të momenti që ngritë është tu monë mitin, ajo është mitin. Nuk e duke du Në qoftë se ka një arsye që populli shqiptar duhet të protestoj fuqimisht, është rëzimi i këti komisioni që po bëhet në mënyrë të njanshme. Opozita, fatmirësisht, dhe në nderin e saj nuk ka marrë pjesë në mbledhjen e kryetarëve për të caktuar ngritjen e një komisioni dhe vendime për të gjobitur portalet për mendimin e tyre. Portalet kanë i detet tyre, kanë pasyrojnë... Mos e ke kuptu thelbin e komisionit. Jo, për kërë për dezinformim, malinjë. Kush është malinjë? E cakton Edi Rama malinjitetin e ide? Apo e cakton kjo kryetarja parlamentit? Apo a ju e nuk u bledi quqin? Kush e cakton? Do gjëtë them diqka, se unë informova. Është një informacion për publiku që nuk e di. Thelbi është ky. Nevoja e kësaj ndërhyrje nuk është Shqipëri, por është gjithë botë. Ka ungjitje të forta që... A kemi dy kampe, a kemi botën në Atlantike ku jemi ne dhe botën tjetër për bandë dhe tjetër? Manos, Manos, nuk e sikur botën për bandë, do të minoj dhe edhe një fjalli do të edhe në propagandë, pra ndaj ka një komision që për një potë. Edhe një fjalli do të kur umblot Stalini me... Churchillin. Me Churchillin për të caktuar ndarjen e... E përdes e ekur, një ajtë, ja dhe i fjalli, Shqipërinë e lanë qëllimisht jashtë, dhe Ramiz Alia pa e lanë, sepse do ishte një sezon tampon, ashtu si Austria, si Evropa qëndrora. Dhe pritë mbaroj, dhe tha këshu, i thanë ata kemi arruar Shqipërinë, lere Shqipërinë tha, do më thënë asë lindë asë përëndim. Ramiz Alia shfrytëzoj këta në vitet 90, dhe të shte gjithmonë, ne nuk kemi asë lindë asë përëndim, ne nuk ka pse të... angazhojmë edhe çdo veprim që bëjnë këta si ato ligjet që vendosin Shtetet e Bashkuara të 47. Mirëmo, dakord. Orientimin politik në perëndim e kemi. Por ne duhet jemi në vend i ideve të lira, më pëlqen zhurma që bën ti. Çkon alfabetin bëjmë euro. Kurse alfabetin çeli. Fredi dëgjoj se ti je specialisti i konspiracionit. Kur gënjen në një fakt kosali, atëherë duhet dëgjoj më zotri, o Fredi, dëgjoj sepse ti po krijon. Jo, më po krijon një ambullit. Mos pasulmoni se është minorancë. Jo, nuk e sulmoj, jo, Fredi. Se mos edhe mos e kish kuptuar. Fredi, e para një herë, unë nuk po mbroj qeverin, por si botuesi një portali që është i deklaruar i regjistruar në tatime me NIP, kërkoj që çdo informacion që del
nga individ apo grupe të veçanta të jetë i njohur publik, sepse siç keti Facebook-un tënd, që njerëzit e dinë dhe të ndjekin, ka paqe të tjera në rrjetet sociale që janë anonime, nuk e dim kush i ka dhe kanë akses në rrjetet sociale dhe përhapin lajme të reme apo lajme të gënjeshtra. Ka gjykata që të kanë shkuar njerëzit, kanë shkuar njerëzit dhe gjykata ka qenë e pavë. Çfarë ndodh? Kam një portale që i regjistroj me domenin .com, jo në territorin e Republikës së Shqipërisë, dhe ti kur e çon në gjykatë për një shpifje ndaj te, gjykata thotë, nuk kam atribut sepse ky portal është regjistruar në Britani ose në Amerikë dhe shko hap gjyqi atje. E para. Po, dhe s'ka atribut. Si gjithë bota këtë tani se si mos ta e para. E dyta, milaj mos ai më trohet fundit. E dyta, të njihet burimi financiar i këtyre portaleve. Pra, kjo para nga vjen. Kjo para, kushtet pina, kushtet nuk mund të mbash ti portalin pas një reklam. O zotri, në rast se ti akuzon dikë që me 10 vetë stam dhe shpërndan propagandë malinje, kjo s'duhet thënë ajër. Kjo ka mundësi të shoqërohet me këtë që sapo thënë, kush të financon, ku ti shërben. Po, kjo po që ne intereson. Po pra, endre s'ke në Shqipëri, ku kërkoj llogari. Si shefi këtë komision? Po, unë para kam qenë komision të medjave në Kosovë 2 vite në parlament, po a dini ku është thelbi pse ky problem nuk do zgjidhet? Dhe do kaloj vetëm kuadrët një propagandë nga ona qeverisë shqiptare. Po dhe kjo është vërtet dhe kjo mund të. Dëgjon me vëmendje, po donte qeveria e Shqipërisë me zgjidht komplet këtë problem edhe Kosovës, mas pari kishin vu çdo kompjuteri në adresë që quhet IP. Ku ti në momentin që në Gjermani, në Suedi, në Angli, e thynë dikend, policia për 10 sekonda e din për cilit kompjuter është lëshu akuza. Edhe këtu zbulohet kjo më... Ky far shteti... Ky far shteti Salamadi, ku një mahalle tërë kanë vetëm një adresë të IP-së, mund të shosh, të fysh dhe të dërgosh deri në vetë vrasje, një gru, sidomos femrat që po sulmon, e kanë dush. Janë tri defektet mëdhajat këti komisioni që është të medit. Cilat janë? Defekti i parë nuk zgjidhen problemet me komisione hetimore të parlamentit. Së është komisioni hetimore? Po, komisioni në parlament nuk ka vlerë. As 0.5% dhe gjo, në krasin me gjykatat. Së rezulton që ka këtë një... aktivitet frikshëm. Gjykatat e Shqipërisë, SPAK-u dhe parlamenti e din fare mirë se këtu ekzistojnë fondacione që marrin paron nga Irani, nga Arabia Saudite, dhe këto fondacione, po ta them me dosje, që i kam dosje të këtyre fondacioneve, kanë pasuri milionshe që kanë blenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ma e mirë men, edhe fondacionet... Po që këta që marrin nga Sorosi, s'ka gjë? Edhe ata, jam shumë dakord... O ti qenë të gjithë o asjet? Por, une po ta themi diçka që problemi është mo aqë shqetsus, so që ne duhet të drejtojmë shigjetat. Në rrëtë por, para televizioneve, para redaksive profesionale, se sot shkojmë pastaj të këta rrugaqët e portalev dhe jam dakord me ty që çdo portal duhet këtë adresë, regjistrim dhe pronar. Po në Gjermani, edhe po e mbyllë, në Gjermani është aqë mire regullume kjo qështje, so që një person privat mund të gjobitet nga shteti Gjerman diri 50 milion euro për një akuz ose për një fyrje që ja ban një personi tjetër. Tu të akuzojnë që e prostitut, drogjirash, kriminel, përdhunus, shkon gjykatë të dhajë gjykatë që si kriminel dhe që ishtë të tjomë. Kam nevoj, para se të shkurës, kam nevoj tjetë për diskutim një qështje, që kam zbuluar rastësisht personalisht që ndodhë në Shqipëri. Ambasada ruse në Tiran, prej disa vitesh, dhe këte e këdi shumë mirë si histori, ka kryuar... Edhe serbe. Jo, ruse, këte di, nuk di për serbe. Ka kryuar një database të fëmive ose të familjarve të atyre që kanë studuar dikur në Rusi. Dhe këtu s'ka s'gjithë keqa. Më shpigoni ju nëse kjo lojgjëje është për interesa kulturore, sociale, artistike, apo letrare, apo për në i synim tjetër. Keni, mund më shpigoni do të gjë? Pra se të kalojmë në aty, se du të me thonë... Jo, me lejmë, në regullë se duanë, se du të me thonë se gjonat e sociale po ikim. Mirë punë e ligjit se nuk e... Liria shprejës është një drejtë e garantuar.
që nga 1928 me konventa. Po ashtu është edhe liria për informim të drejt. Por, nëse ty të imponohet dezinformimi dhe propaganda, kjo është cenim i liris tonë për informim të drejt. Edhe tash, në këtë rast, nuk është problem fakti që dikush deklarohet, është në regull nëse ca kodele dhe thot, unë jam pro X-it, pro Y-lonit. Jam pro këti shteti, pro ati shteti, si mos t'i lidhi me emna shtetit. Pro këti, vic pak. Pro Shqipëris, asërësisht, pro kretë është në regull ajo punë, të deklarohet njerëzit. Por në momentin kur nuk deklarohen, në momentin kur luajnë me gjysmë të vërteta, në momentin kur luajnë me gjysmë adresa ose pa adresa, ky është problem. Ti kur shkon edhe e merr një makinë, obligim themelor është të identifikohesh kush është pronari i asaj makine. Edhe tash, këtu ka mangësi të mëdha, boshllëqe të mëdha, edhe këto boshllëqe i përdorin njerëzit që nuk dojnë vetëm të damtu shtetin, dojnë me damtu edhe Milaimin, dojnë me damtu edhe ty, dojnë me damtu një biznes, dojnë me vëjë gjobë ati, dojnë me shantazhu atë, dojnë me shantazhu këtë. Edhe jo, nuk ekziston ligji, nuk ekziston ligji, nuk ekziston ligji. Edhe kjo, komisione. Dëgjoj tash. Edhe në këtë rast, ky komision këtë bund duhet me bë, duhet me skanu gjendjen, mënyrë të hollësishme ku është problemi, se që ekziston një problem, ai problem ekziston, tash ne mund të bëhemi që s'ekziston. Tash ne emër të lirisë shprehjes 66 në kohën e komunizmit. Kundër agitacionit të propozuar. Ne emër lirisë shprehjes ti nuk mundesh me punu në mënyrë tinzare me sjell një pushtet që kam atakuar lirinë e shprehjes. Ku është krejt ideja? Domthonë nëpërmjet lirisë shprehjes, armiqtë e demokracisë, duke e shpërdorur lirinë e shprehjes, punoj natë e ditë me sjell një sistem kur s'kam drejt ka një pyetje për rrethin gatror. Në rast se, kjo pyetje është më shumë për Albatrosin po për tjerët. Në rast se ky komision na thret neve nesër aty dhe thot, hajde pak ti Manush, në rrethin gatror është thënë nga një nga panelistët, opinioni i tij patjetër. Që Rusia do ta mund Ukrainën. Jo, jo. Jamo këtë që e kemi thënë. Që toka është e shesht, kjo nuk është shkencore dhe mbani përgjegjësi për këtë. Si sillemi ne ndaj kësaj? Dgjoj. Në momentin kur ti e un tash po jap mendimin si një gjysmë eksperti i kësaj gjëje. Ne bëjmë bisedë si një gjysmë eksperti. Rreth 4 ti rreth 4 orë, do vish më shumë mua ti. Si një gjysmë eksperti i kësaj çështje, mendoj që rreth 4 orë është platforma më e shëndetshme e debatit që ekziston, para syve se këtu ne jemi pro dhe kontra. Njerëzit kanë të drejtë ta dëgjojnë çfarë do mendimi. Un kam thënë, un nuk pajtohem me 99% gjërave që flet Sako, por kam mbrojtë të drejtën e tij me i thon. Çar, çar. Përderisa gjërat janë pro, kontra, sheshoj, mandej, këndej, njeriu atje e krijon mendimin e vet. Por ne po flasim për platforma, për imponim të mendimit. Imponimi është problem. Ja, po ka dhe. Rrethi katror, këtu jemi pro kontra, këtu jemi në rregull. Albatros, ne duhet të shojmë diçka tjetër që ti ndoshta nuk e di. Që ta mbyllim. Ky parlament dhe ky komision kanë shumë pak besim shqiptarë që ta mund zgjidhin gjëra në drejtë. Ne duhet mësojmë me boshtat. Manush që ta mbyllim. Ne duhet mësojmë me boshtat. Milaim që ta mbyllim. Jo ta mbyllim. Bota këtë debat. Bota tani po përgatitet për një revolucion teknik, shkencor, siç është inteligjenca artificiale dhe po dridhet. Po dridhet, e them sepse mbani mend gjatë pandemisë kur dilin ato memet që thoshte të dashur pasagjer, un jam piloti dhe sot po e drejtoj aeroplanin nga shtëpia, ndërkohë që aeroplani ishte në ajër duke u thuar, pra teknologjia do të na bëj të avancojmë aq shumë para sa nesër ti duke mos kontrolluar rrjetet sociale nuk do kontrollosh dot inteligjencën artificiale. Ti do shikosh një video pornografike ku duhet Freddy aty i imituar mund të jetë Milaimi, por në të vërtetë Freddy është duke pjetur. Po ja pra ta mbyll, mund të jetë Matrosi dhe mua. Dhe çfarë ndodh? Pra, në qovë se përbat një lajmi falso, fake, ne nuk ishim të zotët për ta izoluar, për ta gjetur fajtorin, sepse rrjetet sociale ka ndalë jashtë kontrolit, atëre çfarë do ndodhë me inteligencën artificiale? Ne esër mund të të prodhoj para, mund të të bëj blerje, mund të të shkarkoj logarin, mund të të dalë video porno, mund të dalë një video skandalose. Pra, komisioni është një kopje shëmtuar e komisioneve të tjera parlamentare në Perëndim, dhe kërkon ta sjell edhe këtë në Shqipëri dhe bota është nuk është më e gatshme. Ky komision, edhe luftra do t'i bëj inteligjenca artificiale. Do krijoj një kuadër ligjor në bashkëpunim me Sadrazemin që erdhi u dha urdhër këtu, që ishte ky sekretari i shtetit që erdhi u dha urdhër. Ne shkroi dhe marrveshjen
e mirëkuptimit për të kryuar të ligjin me Igli Hasanin, me Ministrin e Jashtëm. Mirë, faktë që Shqipëria është kryeshme. Dhe pse ndodhë tashi dhe ndodhë në Shqipëri, dhe pse ka ndodhur dhe në Evropë. Vende tjera. Sa herë që bota pregatitet për një konflikt, për një luft, fillojnë në perëndim, ashtu si dhe në lindje, akoma dhe më keq, fillojnë këto politikat represive ndaj shtresave të ndryshme ideologjike ose etnike ose shoqërore. Për shembull, në Amerikë, para se të fillonte lufta me Japonin, u burgosën të gjithë japonezët që ishin në Amerikë me kampe të tmerrshme për qendrimi, që në krahasim me këto të Hitlerit nuk kanë qenë hiç asgjë. Më kupton? Dhe në kampet e lehtë janë vrarë njerëz. Mos i shtrëmbo faktet, çfarë mos i shtrëmbo faktet. Nuk është e njëjta gjë. Pse po i bëjnë tashi, sepse kanë ndërmend ta futin botën në një luftë botërore, lindje perëndim, dhe nuk duan zëra të kundër të cilët të bëjnë thirrje kundër luftës. Dhe në Shqipëri përgatitet në Ballkan, përgatitet për plasja e botës serbe me botën shqiptare, po, që fiksionim midis të tjerash mund të jetë edhe largimi i shqiptarëve nga Shqipëria. Pse? Po pse? Se edhe Ukraina në luftë me Rusinë, një nga arsyet është çlirimi tokave i tokave ukrainase, i tokave ukrainase. Sigur, plasja për konflikti mes dy popujve tonë, nuk është i dashur si ka nisë sot. Do më lërë mund të të mbaroj, jo i dashur, se në familjen time, do më thonë, në familjen time jemi të lyrë në gjak në këtë punë, që ka 120 vjetë ashtë ajo punë, që nga 1878. Pa tjetër. Edhe nuk është ky konflikt që ka nisë sot. Nuk mush me thonë që sot po na fusin e në luftë. Jo i dashur. Fshati i origjinës time triherë është djeg. Milaim, këtu jam shumë indishëm. Katra gjyshi im me 11 djem është prej. Katra gjyshi im Adem Hoxha me 11 djem është prej. E ke prazyshti. Vetëm së tërgjyshi im ka shpëtu. Edhe tash nuk është ky konflikt që e ka shpik përëndimin. Nuk është kjo vëndi, fshati Galic, është bërë rafsh me tokë. Fol Milaim, fol se ti je asaj zone, është bërë rafsh me tokë. Nuk është një gjë që kjo konflikt që është pikë sot. Të plasë me këtë gju, dalë më keqë se ty. Po, fol më burë, fol, po në gushë me dhënë që ka shpikë për nëndimi. Kjo është rëmbim i fakteve të sako. Kur thu ti kështu, që këtë konflikt po na imponon përëndimi, kjo propagandë. Unë e kumëtoj si propagandë. Dakord. Në regullë është e bërë. Do të vëmë kryetar të ataj, ati, që do në vjera i komisioni strukturat, ty o të vëmë futësht të shqiptarët në burg, mbaroj mendimin. Po jo, do të në burg. Ja futë, unë do të burg. Do të personalizoni. Tashi mbaroj. Ndryshe nga profili i Paco Fredi i thot me emër, me zë, me figurë, do të përgjegjësinë mban ai personale. Dhe Fredi ligjërisht në rregull. Jo, po flas hapur. Çfarë ti bëjmë një Fredi që fshihet mbas sasisë? Ja dëgjoj si si ka opinion. Dhe nuk e di kush është. Se Fredi mund të shkojë në burg. Tashi po ju themi paketa Fredit. Një mendim që qarkullon në struktura shumë specializuara. Mund të ketë tash në prill një përapje të luftës ku mund të hyjë Rusia me Izraelin në luftë dhe vendet e tjera të BRICS-it dhe të gjitha vendet e lindjes së mesme do të hyjnë në krah të Rusisë për të shkatruar Izraelin. Dhe kjo ekziston në teoritë e fshehta të konspiracionit, po qarkullon tash. Dhe kam video që i kam parë që ushtria ruse është pozicionuar në lartësitë Golan. Me flamurin rus, kanë ngritur bazat e saj ushtarake. Ndërkohë Izraeli goditi para 3 ditëve, 4 ditëve, goditi Damaskun, goditi rezidencën e ambasadorit Tiranian në Damask, në Siri, duke vrarë kryetarin e asaj kucit ushtrisë speciale që ka Irani, që ishte aty në takim, më duke se shefin e shtabit të ushtrisë Irani, dhe u plagos lejtë dhe ambasadori iranian. Këto mund të jenë veprime të ndërthurua nga dyja palët, se u kam thënë gjithmonë që janë bashkë, për t'i dhe në shkak palës tjetër të që të përapë luftën dhe të zhvillojnë lufta. Mund të jetë një skemë, të mund, ta themi këta pa ngritur këtë komisioni dhe këtë kryetë të nësori pa vajtur ati. Fiko për një luftë të re. Po, zgjerim të luftës. Zgjerim të luftës. Dhe ta themi që... Rusi Izrael po thua? Po, Rusi Izrael. Po, edhe madje mund... Do i dhe Irani, pa tjetër. Dhe mund të hyjë edhe Kina. Në luftë mund të hyjë edhe vendet e tjera arabe. Si do filloj kjo? Mund të godasin Xhamin al-Aqsa.
Izraeli. Dhe do kërkojnë ngritjen e tempullit të tretë të Solomonit. Në këtë kohë do të filloj goditja e do ndryn të gjitha vendet muslimane të cilat janë shumë të ndjeshme në prishjen e xhamisë Al-Aqsa dhe do vinë muslimanët që nga Trinidad Tobagoja edhe deri në Pakistan e në vendet më në lindje çfarë janë ato arkipelaget dëtare, për të mbrojtur Indonezinë, po për të marrë pjesë në këtë luftë. Ky do ishte një skenar jashtëzakonisht i keq dhe në këtë rast në qoftë se xhuishët do zhvendosen nga Izraeli, do prishet shteti i Izraelit, po ndodhi kjo, do prishet shteti i Izraelit, ata dy vende piksinojnë Shqipërinë dhe Ukrainë. Kjo është një teori e vjetër. Po, e di pse jam i detyruar ta ndërpres, vetëm një gjë është shkencore dhe e sigurt në këtë moment. Që nuk ka as konspiracion asgjë, janë dy herë të blinduara fall dors. Ato i keni, i shihni, i provoni dhe cilësia. Po ndodhi gjë me këto e jashtë, më sigurt. Po ndodhi gjë në botë me këto dy herë flini të qet. I gjeni tek ish kombinati Josif Pashko ke rrethrotullimi pjesë e grupit të madh punë. Ja kërkoj Arre da Fab, kështu që fall dors edhe anglishtën e përmirësova. Tregoj këtyre që të marrin dy herë se pastaj këty do vinë gjitha. Para se të shkojmë publicitet ta them vetë. Fall dors për Saroni dashurmiq. Ajo është thelbi. E nisim bashkë pjesën e dytë, ta quajmë bombë dhe nisim pjesën e dytë. Pjesën e dytë këtu e nisim. Është bomba apo jo, mos e shash. Po. Bomba vjen nga Prishtina, Milen Zeka. Pjesa e dytë e Radio 4 tash me minutat e fundit për të diellën për sot e premtuam dhe jap ku vjen bomb. Milen Zeka. Shikoj, mbas ngritjes këtij komisioni me shumë të drejtë dhe mbas rritjes të efikasitetit të SPAK-ut, unë do të baj një kallëzim penal dhe do të propozoj që SPAK-u të arrestoj Alfred Cakën. Se? Në qoftë se, për shembull, në vitin 2025 nuk do zhduken 5 miliard njerëz. Ti ke 5 vjet që kërkon SPAK-ut. SPAK-u jo vetëm që nuk arreston, po e gradon. Edhe thot na ecë informacione të reja. Kemi lidh bast, kam thonë në qoftë se në 2025 në zhduken 5 miliard. Ora po bile, bëri këtë komision në Kosovë, ai parlamenti i Kosovës e ka do e ngrej këtë komision, e kanë plan? Te ne nuk ka propagandë ruse, u kupton, ka më shumë serbo rusa, është akoma më keq. A u kupton? Por sidoqoftë un po them edhe një herë që me të gjitha ato që ne i themi, ka nevojë për një disiplinim të mediave, në Kosovë, në Shqipëri dhe në Ballkan. Në qoftë se do jetë efikas ky komision, unë e përgëzoj edhe mbështes. Jo disiplinë media vispas do të. Ishte një shash kjo se bombën e vërtetë ka lënë për këtë top news-in nesër në darkë. Pas nesër, fal. Fjala disiplinimi i mediave është e papranueshme dhe nuk guxon kur më ndodh. Edhe nëse ka vis përpjekjen më të vogël me disiplinu media, duhet të reagojmë gjithë. Ajo çka duhet bëhet është mekanizmi i vetë rregullimit. Po. Domthonë në Evropë, në botën demokratike, ajo është vetë disiplinim. Jo, në botën demokratike po flitet tash për krijimin e këtyre mekanizmave me të cilat ka më mundsu vetë rregullimi. Është përgjegjshmëria apo s'është? Mos duhet përgjegjshmëria. Domethënë ne nuk guxojmë të vazhdojmë të jemi të papërgjegjshëm, ose je shtet ose nuk je shtet. Dile flet po prish familje me i fjalë gojën. Mekanizmi i vetë rregullimit është shumë i domosdoshëm, por para se me vazhdu kam diçka shumë të mirë. Ku po ikën më? Pucët, mërbur, pucët. Nuk vazhdon dita, pak pucët mira, kardin shus. Kardin shus, dhe sa i madhe është. Që të gjë? Sa i madhe është. Kardin shus, ku e gjejmë kardin shus? Kardin shusin e gjejmë të rruga Abil Frashri, 100 metra nga Sheshi Wilson, është ajo pika që dhe natën gjenë kafe, vendi vetëm në Tiran ku gjenë kafe, Sheshi Wilson 100 metra ati më largë është kardin shus. Këpot shumë mira, këtu vetë më ardhe unë shpeshe. Edhe dyta të rruga Sami Frashri, për balë drejtorisë të policisë në Tiran, gjenë modele për meshkuj, për femra, për ata që ju duket vetja zotri, për ata që ju duket vetja pak kështu, do më thonë. Mund të them të fjali dhe më thoni ti dhe Cako nëse qëndrove jo. Kardun shuls, pra bota bashkon Cakor me Albatrosit. Ke feshën janë bashkë. Ke propaganda janë. Valla, çka s'po ndodhë dhe mua. Na bashkon dhe qmimi moderuar. Ka shumë qmime të mira për qëksin e lartë që ka. Për këtë, këtemi që ke kjo që thatë Cako, se kam ide... Kjo është një teori e vjetër. Kjo Izrael-Rusia. Është një teori e vjetër që fundi i botës, në kuptimin lufta apokaliptike,
që disa e quajnë lufta 3, lufta 4, varësisht si me kë flet, lufta e madhe që do përfshi gjithë botën, do filloj në momentin kur do të rrezohet xhamia Al-Aqsa. Ah, edhe kjo është një gjë, një teori që qarkullon supaku në nimi vitet e fundit, edhe që do të qoj në përplasjen e civilizimeve. Mm. Dhe këtu ka lindë edhe ky koncepti përplasja e civilizimeve, dhe më thonë, bota e lindjes me botën e përëndimit, me idejën që fatin e luftës do të përcaktoj se me kë bëhet Kina, e të gjashme do të thotë. Kjo është një rrezik real, edhe kjo është arsyeja pse gjithë bota merret me lindjen e mesme. Unë kur kam qenë në lindjen e mesme, dhe unë kam kalu një pjesë tjetës atje, gjithmonë thuhet që bota moderne ka fillu këtu, edhe kjo është fakt, do më thonë bota që ne e njohim sot, ka fillu aty, Kartagjena, Fenikia, Fenikasit, këto janë vendet ku ka fillu civilizimi, Mesopotamia, Babilonit, bota ka fillu këtu dhe do përfundoj këtu. Kjo është një rrezik real dhe kjo është arsyeja pse bota merret me atë pjesë të vetën. Gjithë vëmendja është aty. Nëse ndodhë një protest, gjithë bota gjohet në kamë. Nëse ndodhë një sulme, gjithë bota gjohet në kamë. Nëse ndodhë një konflikt, të gjithë merren me atë punë, sepse konsiderohet, nëse Ballkani është shujt fitili e Evropës, ajo pjesë e botës quhet fitili i botës. Mm. Ajo gjë që duhet thonë është se është pak e vrazh tash të përcaktohet me këtë do jetë Rusia, me këtë do jetë ky. Një gjë njerëzit e anashkalojnë si fakt, kur është themelu shteti i Izraelit, ndihmën më të madhe ka marrë nga Bashkimi Sovjetik dhe nga Çekoslovakia, kur është kriju shteti i Izraelit në atë kohë. Edhe pa 1948-1949 Britania. Ai facako që ka i derhapur që mund të bash. Edhe këdon Bashkimi Sovjetik edhe Çekoslovakia kanë qenë faktor vendimtar në suksesin e krijimit të shtetit, ajo kur ndodhi përplasja e parë në aso kohë, edhe dihet që relacionet, raportet mes Izraelit dhe Bashkimit Sovjetik, më pas edhe të Rusisë, janë relacione që nuk janë shkëput kur. Edhe sot e asaj dite nuk shkëputën pavarësisht faktit të interesave që... Pra këtu ka diçka që... Do më thënë që futët ashtë ka nardur nga Rusia kër u kryua Izraeli, por Rusia i ka lëshuar në kohën e Stalinit, sepse i konsideron të një bombë mesat që kishte brenda gjirit saj, dhe tha shpëtuam që ikën kryuan shtetin e tyre, largohen, sepse në të gjitha revolucionet dhe në të gjitha problemet dhe më dha që ka pasur populli rus, në të gjitha buajtet, në gulagët, kanë qenë 17 gulag, në 17 gulag, 16, në mos gaboj për numrin, po besoj që jam i sakt, në 16 gulag kanë qenë drejtuesit Çifut. Gjithë byroja politike e Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik në 80-90% kanë qenë gjuhësh. Gjithë revolucionet tetorit, gjithë luftën civile e drejtuan ata. Pra kanë qenë një armiqësi të madhe. Pse? Po ky nuk e di historinë dhe prandaj tregon kështu. Pse ka ndodhur kjo? Tribuja e 13 ose shteti Kazaris i ngritur një shtet multietnik, multifetar, shumë tolerant, i drejtuar nga gjuishët, gjuishët si besim, jo ebrejnë. Nuk ishin ebrejnë, janë ratës turke këta, janë ratës turanike, po janë turqë të bardhë. Dhe këta përqafuan fenë gjuish, dhe këta e kanë ngritën ato sinagogat e mdhaja atje, në atë kohë, sa kishtë filluar islami shekulli 8-9, i erëson, më pas filloj dhe krishtërimi, do më thënë këtyre popujve ortodoks të Konstantinopolit, do më thënë ngritën dhe këta njerëzit që binin jetonin atje ngritën këto kishat e tyre ortodokse, dhe ishte një shtet multikulturalist shumë tolerant. Mirë po, ardhja e varangianëve nga Sipër e rusëve, do më thënë me bazën norvegjeze, dhe ardhja e këtyre danezve dhe suedezve nga poshtë, nga detizit, e shkatruan shtetin Kazarian, dhe këta tashi u shpërndanë dhe nuk ishin më shtetin e tyre. Dhe ishin armiqësi me popullin varangian rus, kjo armiqësi ka qenë e përjetshme dhe vazhdon edhe sot. Sot po të shikosh, janë bashkuar Çifutëria,
në kuptimin jo pejorativ të fjalës, do më dhënë qështë si besim, janë bashkuar Çifuturia në krye me Zelenskin, së bashku me nazistët, të cilët kanë qenë në luftë me Çifutët, në kohën e luftës dytë botërore, dhe filluan të godisin popullin rusë nga në Ukrajinë. Kjo është propagandë. Kjo është propagandë. Ato të ndë unë diçka. Kjo është propagandë. Kjo është propagandë. Ndaj unë do të daja votën time për ngritjen e komisionit, se të dëgjosh Albatrosin dhe Fredin, ose të dëgjosh dy pionierë, pionieri Titos dhe pionieri Enverit, që në mendjet e tyre janë rritur me lufte, është luftë. Dhe mos harroni, është muaj i prill dhe njerëzit po përgatiten të zbarkojnë në mezë. Qofse lufta është në kokën e një individi që është Putini, nuk do të thotë që është në kokën e të gjithë neve, apo jo. Njerëzit duan Gabrielën, thaj. Lajmi më fantastik është që në 10 ekonomitë më të mëdha të botës Rusia nuk ekziston. Frika është drejt një ekonomie të Kinës dhe Indisë. Ora pas rrafkë jam ata rusë për vizat sot. Çeqin ata. Luftëtar të asaj, ka 2 vjet ka fituar luftën vliqëm, do shty butonin e kuq, do shty butonin jeshil. Njerëz, argëtoni me atë çka thot Fredi Albatrosi. Ja tani në prindërin e turizmit ke drejt. Për pushimet e verës. Shijoni jetën. Tani bëu gati se që tani deri në fund korrikut, në fund gjithmonë do thosh diçka për turizmin shqiptarët që të vinë të harxojnë lekë këtu dhe të bëjnë shumë. Albatrosi, mbyllim kështu gjë për të fundit për të thënë? Jo, unë. Pasi fjalë për turizmin dhe ti. Pionieri shoku ti, to. Pionieri shoku. Sa unë për fjalën fundit që duhet të them. Shqipërinë duhet me dash pak më shumë. Një gjë që më pengon këtu në Shqipëri, me të madhe. Ju çmendë shqiptar lindje mesme Rusia. Jo, ja, tani ne katror do bëj këtu. Bara, bara, bara. Më lejo ta them. Që bëhet një përpjekje e madhe që në çdo gjë me gjet diçka të keqe. Me gjet diçka që nuk shkon. O duhet me dash këtë vend. Duhet me dash këtë vend. Kjo është detyra e shtypit të gjej atë që nuk shkon mirë. Duhet me dash këtë vend, duhet me zhvillu këtë vend. Nëse nuk zhvillohet ky vend pa i dhënë zonë. Sako, pyetje fundit për ty. Në rast se Albatrosi është pionieri Titos, ti je Enverit. Çfarë pionieri do ishte Milaim Zeka për dy emisione më sot? Pionieri përjashtuar, pervers. Pionieri Albinit është ai. I Albinit. Milaim dihet që ka qenë Enveri dhe ka hedhur lutje. Ishte diçka, dashurish, ju përqafoj, ju falenderoj për vendin tuaj. Lajmet në Top Channel dhe kaloni një javë sa më të këndshme.